so much space. And when you're out there without care, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Come on now, who do you, who do you, who do you, who do I? Ha ha ha, bless your soul. You really think you're in control? Ever since I was little, it looked like fun. And there's no coincidence I've come. And I can die when I'm done. I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're crazy. Just like me. But baby, I'm crazy. Baby, I'm crazy. Baby, we're crazy. Probably. But baby, I'm crazy. Baby, I'm crazy. Baby, we're crazy. Probably. This is the end. Hold your breath and count to 10. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I've dreamt and dreamt this moment. So overdue I owe them. Swept away, I'm stolen. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. As sky fall, as sky fall. Skyfall is where we start. 1,000 miles and poles apart. When worlds collide and days are dark. You may have my number, you can take my name, but you'll never have my heart. Where you go, I go. When you see, I see. I know I'd never be me without the security. Where you go, I go. When you see, I see. I know I'd never be me without the security. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together. As sky fall, as sky fall.
love me. You tell me that you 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 love me. Welcome back, ladies and gentlemen, to BetBoom Dacha Belgrade 2024 European/CIS closed qualifier. I am still Sermon. With me is still Pronogo. Pronogo, we just saw the lower bracket, and now it's time for the Group A upper bracket final. Yes, that's right. And so the loser of this match will drop on down to face Amcal, that just 2-0'd Paravision, Jerry and company, out of the tournament in absolute shambles. We're going to set our sights to the winners now, and we have INSILIO, who, again, I would say the Paravision INSILIO side of the group was probably the weaker side of the group. INSILIO come into this match as kind of an unknown quantity, but also heavy underdogs. That should definitely factor into our BetBoom odds, as we'll get those later on in this segment. However, the other thing we can point to is that they did look pretty good versus Paravision. So if Nuke is part of this rotation, which I don't really think it necessarily will be. Guild Eagles aren't super experienced on that kind of map, so we probably won't end up seeing it, or maybe maybe it comes later on in the set, maybe as the decider potentially at best for the crowd on INSILIO. I know that they do play Anubis a little bit as well. That's another map we could end up seeing in this rotation, but I think in pretty much all fronts, in terms of name value, which only goes so far as we saw on Paravision's side, as well as, of course, in terms of the player strength and, you know, the map rotations, the veterancy, you have to point to Guild Eagles as being the favorites here to go into their group final, where they will face off whoever makes it through that lower bracket gauntlet run. But of course, they are also known for, you know, doing good stuff at the majors and then literally doing nothing for the rest of the year, even though they like give it a fair try, right? So we'll see if that indeed happens. But let's focus on INSILIO for now, as we can see FPS, the triple S snake in the grass over there, is going to be the sniper, of course. Pult on the rifle, IGL, Fade It. And yeah, who would you say is like the standout player around those parts? Well, the thing is that FPS and Pult have both been around for a very long time, so you'd have to tip your hat to them and say at least they have some of the veterancy. But you contrast that with Guild Eagles, and sure, you might have Sugar as an upstart rifler, but come on, man, look at the roster that we see on our screens. Juan Flatros, Synopsy, Regon especially have been pretty good players all in all. GXX has taken a little bit of time to hit his stride as a sniper, and some would say maybe he never really got there, except for, again, at majors. If you look at the components of the Guild Eagles major run, a lot of the time it's down to GXX being able to find enough form and activity, and proactivity especially, on certain maps. You know, Vertigo and Mirage come to mind, especially when they eliminate the likes of FaZe Clan from certain majors we'd all like to forget about. But you look at the way that that roster works out, it's down to GXX being able to play above his normal level. So yeah, you're right, fair point. Dropping down to this area, we see the map Veto come in. Let's see what kind of things are in store. Indeed, Nuke being banned, we talked about that earlier just a moment ago, and INSILIO go for the pick of Anubis. And then Mirage as our second one, you know, from the Eagle side, with Ancient as the decider.
And already, I'm starting to see this one as a bit of a three-mapper. Probably INSILIO taking the first one, but as the underdogs, not really believing in them on Mirage unless they're in super good form, which, to be fair, they might be. They do have like the recent wins that they've posted up. And Guild Eagles, on the other hand, they're on a bit of an unofficial losing streak. They beat AmCal, but that could have easily gone the other way. So, I don't know. Well, we'll see how that one goes. What are your overall predictions here now that we know the maps? So knowing the maps, I did predict Anubis would come into the veto here because it's a map that Guild does play. They did have a lot more matches on it, actually, than even INSILIO do, despite INSILIO having a much higher win rate. Guild, kind of gone are the days where you could say that these Eagles have been playing against higher levels of competition and use that as the excuse for why their win rates are lower. So you have to keep that in mind when analyzing this. INSILIO stand a puncher's chance on both Anubis and Mirage because we know that both of those maps are puggy maps, Anubis especially a T-sided map. So if GXX and company don't show up to the T side of Anubis, which I would predict would be their pick so that they can get that momentum on their opponent's map pick. If that's the case, then INSILIO actually does stand a chance here. I'm not 100% sure that I'm going to be called crazy for this or not, but it kind of looks to me that if INSILIO come out swinging, we could even see a 2-0 again, this time in favor of, again, the on-paper underdogs. We said earlier, AmCal and Paravision, they're a little bit closer neck and neck. You look at the name power, you give it to Paravision. Recent form, give it to AmCal, despite their emergency substitute towards the end, or their very late substitute towards the end. But despite all of that, I'm looking at this matchup and I'm thinking, well, if they're going to prove it to us that they're here for real, well, INSILIO have to do it here, and they do stand a really good chance of being able to take it. But if they crumble at any point, if Guild Eagles have a better head on their shoulders after narrowly avoiding the AmCal comeback on Overpass earlier today, they should feel pretty rested and warmed up, and they should feel pretty good. So you have to go with your brain and say Guild, but my heart says INSILIO could actually really perform a crazy upset here. And that's what you have to keep in mind when you go for the odds, right? Because look, INSILIO's odds right now are 215. So, don't blame us if this call turns out to not be right. Your decisions are your own. And hey, if you win, you're not giving us half of that money. So, although if you want to, you can contact energy. me. Although we both have Twitters here at SermonGG, and you are, I guess, Pronogo with 0 instead of an O. That's right. That's the first one. So you can. Yes, yeah, that's right. So, hey, what I will say though is that those odds, 215 for an underdog like INSILIO, they're actually not bad. I mean, if you think about it from the veto, it's looking possible. I wouldn't say it's likely, but it's looking possible that we might not even need to see Ancient as the decider here. So, the veto, I would say if we go to Ancient, it's Guilds all day long. INSILIO don't look super convincing on it, but they also just like, when you're thinking about who has the veterancy, they're the team that tends to win if we go to a third map. Like if we had gone to a third map in that situation with Paravision versus AmCal, I probably would have started to predict in favor of Paravision, not just because their overpass was started to look really good before the comeback started from AmCal, but also because they have the veterancy, right? So you got to factor that into your analysis too. I think if this is a three mapper, it's Guilds, but it could be a 2-0 in favor of INSILIO. All depends on if they're able to have a strong showing on Anubis when we get started. Yeah, it's a map that, both teams do have in their rotation. And when you look at just, the raw percentages, you might think, well, yeah, it's INSILIO's all day, every day. But it's not really the full story, if we just look at kind of what kind of teams they're beating on those maps. Another thing that's a little bit of an interesting point, I have to be a little bit critical if this is actually true. It looks like INSILIO is going to be starting on the T side, which means that if that's the case, Eagles picked CT. So either they've got some kind of plan to anti-strat, or to more likely at this level of play, you're just trying to play your own game very well. Maybe they've got their own plan up their sleeve. But if they're going to start on CT side, and they're not going to be able to make anything happen there, if they're not going to be able to post, say, 5-6 rounds on Anubis CT side, which is usually very respectable, then I would actually say INSILIO stand a pretty good chance of having the motivation, the momentum in this matchup going forward. And so that's a scary thing to give an underdog. Very much. I'm not entirely certain that in max rounds 12, you really even having a 9-3 half is actually giving you momentum, because on the other hand, then you lose the pistol, and then
that lead goes away pretty quick. You know, gone are the days of MR15 with those massive halves, with like those big differences that were possible. But you know, on the other hand, 9 like an 8-3 would actually be devastating. So 8-4 missed it. There it is. Obviously. Still, you know. Listen, we're been a still long day. adapting. Sermon and I are from a different crowd of people who we were not quite old enough to remember when it was max rounds 13 for a very brief period in like the 1.6 era, and we're definitely not zoomer enough to have only been here when it was max rounds 13 for CS2. So you got to forgive us for the broadcast math. It looks like Sugar is having a couple of connectivity troubles, so he's rejoined the game now and trying to get connected to the server. See if we can get us into that match sooner rather than later. But while you're waiting, you can once again take a look at those BetBoom mods. They have not shifted despite our excellent analysis here, Sermon. Looks like people are trusting their gut, and it makes sense. You go for guild here as your brain. And if you're one of those guys who likes to vote with your heart as a little bit more and root for the underdogs and think maybe that's more fun, well, there's a lot to like. I still remember my fondest memory of casting INSILIO was when they had a player, Dad Key, standing in. And obviously, you gotta love Dad Key. I mean, what a guy. He's actually going to be streaming this match in Russian to his viewers there, which is pretty funny. And so you gotta say. I mean, I don't know why it changed from Dad Key to Dad T, but either way, it doesn't matter what letters you've got. You're going to have Dad in your name, you're going to have my vote. So pretty big fan of that guy. You know, I got to say this is Dad's bomb site in a very excited tone as he held that multi-kill. He did nothing else, of course, because he is probably an actual IRL dad. But either way, he managed to make it happen. So shout out to him. And we managed to get all the players on the server, did we not? So I think we're ready to jump in. Looking forward to that. I really want to see if INSILIO can impress us versus Guild Eagles, who will be starting on the CT side after all is said and done. They've been practicing out, doing the warm-up deathmatch style stuff, getting it ready with the FAMASas, getting ready with some of the scouts and such. So we are going to be able to see whether or not they're going to find a little bit of comfort on the CT side. It's normally something that's pretty hard to find on Anubis. Yeah, it's just such a weird map in terms of the amount of hiding places, like behind B and behind A. I think if those places are a little bit more simplified, maybe, then we start to get a bit more of an even-sided affair, or just at least give the CTs a bit of a helping hand, right? Or we just wait for Valve to update that economy, which, you know, any day now, I'm sure we'll stop calling it new economy. Well, check your watch, right? Because then if it's taken years and years for us to stop calling it new economy, and that's enough time for another new economy to step in, I mean, we're going to be calling it that until CS3. So looking forward to that. I will say, though, about Anubis, the thing that really stands out to me about the map is, in addition to all of the different little hidey holes that you have, I have this really old, because I used to do these map reviews on my other YouTube channel, and there's this really old video that I did on Anubis when its layout was pretty much the same thing as it is now, because it was the winner of a contest way back in 2019, if you can believe it. And one of the comments that actually got pretty highly voted on that video was saying, like, well, Valve would never pick this map because it's got so much of this extra room and it doesn't make efficient use of its space, and how wrong that guy was. But the reason I bring that up is because it's something that other people have clued in on. They have thought about Anubis as this map that has a lot of this extra space around it, and like where do you go? How do you deal with all the flank potential in the mid rounds? And if the chaotic series that we kicked off here, once we got into the best of threes with Amcal taking on Paravision just moments ago, if that was anything to go by, if that overpass match in particular was anything to go by, the rounds can get very chaotic at this level. I would not be surprised if Anubis has plenty more of those in store for us once we do get into the game. And that's how we're kind of used to, you know, Guild Eagles, especially, right? To be like kind of chaotic and unpredictable. That's how they cheese their way past every RMR so far. Sure enough, as soon as they get picked up by an org, right, they bottle it. But, you know, they secured the bag. That's right. Yeah, they no longer have to secure the bag on their own. They've done it by name recognition alone. You already made it to Blast, so by all that info that was revealed, like, basically you're good for life, especially if you live in the part of the world where they live. You know, I'm just gonna call it the Balkans, man. That's the neutralist way, so no one in chat is offended. Përshëndetje Right.
And they're definitely Shikues të ndëruar, por I kthehemi më në fund, por është një meç pauz. The Eagles obviously coming in on the CT side. Ju kërkoj falje, duhet me ingu dhe këta dy. Not on our scoreboard. I'm sure that'll get rectified as we wait on in, but at least we have a new Çka më ju thon, ona e djathtë, double doors në das dysh, apo dyrtë e red roomit në ancient. I wouldn't mind a bit more. Është rrezik se mundesh me marrë në qafë najkun në munges të protezave apo naj farë blombe aty. getting stuff done. But look at this. Na shajtën pak ekipën, po skena që me bo është turnir për kualifikim direkt The odds again in Guild në Eagles favor. Beograd, Serbis. INSILIO at that 250 Shpresojmë mark. që Not necessarily ekipa anything jon other than underdogs, but honestly not as heavy underdogs ketë as sukses others thought. I e think ti everybody prije mara. recognizes Mapa e parë me flyer on potentially, pik because të you never kundërshtarëve really know what's INSILIO gonna come your në way. Anubis, mapa e dytë Mirage nga ekipa jo dhe mapa e tretë Ancient. Pam një përqindje të win rate-it afër 90% të mapës Anubis, nuk do t'jetë elit. Aksion I shpejt, edhe nga dy shajori Gon dhe Flatro. Kemi vetëm një eliminim nga Rigon, tashmë kundër përgjigja që por I kthehet nga kundërshtari jon Sugar, pra pesja e INSILIO, Bolt, Faded, Sugar, Pip dhe FPS. Herën e fundit ekipa jon psoi humbje të mëdha nga ky ekip. Sot është momenti I rikthimit apo një hakmarrje e vogël e gënes kundrejt pesës së INSILIOs. Close qualifier, BetBoom, kualifikim për eventin LAN me $500,000 prize pool. Remember, Pulse is the low HP one, so he's the one who really can't afford to do it. Sugar's actually going to swing onto it, try to clear Yeah. this angle so that GXX can't really Shojmë do it. edhe They're njëre doing it. I love this idea invitat for play, but unfortunately, you know, e they're out ekipeve of the angle. që I guess presin it's aty still LAN, a pra bit vetëm një of a ekip pulse. nga ky kualifikim do të shkojnë në LAN event. Tek Spirit, Cloud9, Virtus Pro, Falcons, Heroic. E besojmë që edhe një ekip do t'jetë invite G2. Shkak që lideri I tyre është pikërisht nga vendi ku po mbahet edhe turnamenti. Tashmë është vetëm Sinopsi që ka mbet ende gjallë. Tenton Sisja deri në fund, nuk ka kill. Shim në një situatë 5-3. Një throw I vogël I roundit. This guy is the guy who I 1-0 INSILIO. He's kind of like the up and comer, if you will. Mos harrojmë A është little bit, but not that long. T-side And, map. has a lot to Mapa prove, Anubis. so he's gonna pop on in. INSILIO, not a team on many people's lips, on their tongues. Nobody really knows about them that much unless you're really deep Double in the push trenches of following tier 2 CS, tier 3 nga CS. Flatro dhe Rigon. Hey, INSILIO Lions, Me vetëm një eliminim, ishte fillimisht Flatro, ai cili e psoi. Eventually, you take down enough people like that, and it goes away enough from oh, I can't believe you lost to these Atë guys, hushje to, të killit, pastaj Rigon me një trade, e tashmë taking a lot of scalps, you know, deri në fund beti krejtësisht I vetëm edhe Sinopsi. Shojmë një stak prej 4 lojtarëve nga ekipa jon në drejtim të Amenit. Kemi vetëm një kill është Senar tek kundërtari Sugar, 4-3. Tashmë kjo situatë, të paktën kemi një AK në duart e Qazës, Beretas tek GX. Mund të realizohet edhe ndonjë exit kill. Usually the one lurk that just sort of walks into a bomb site. U besoj do t'ja vlej, kemi ende një AK në round tek ana e kundërshtarëve është lojtari FPS ai cili ka me vete këtë kallash. Donate anything useful to the enemy team. So I'm not entirely certain why they wanted to go for the AK donation, but you know what? The Eagles are more than happy. Shohim pozitën e ekipës son In the canals. në Canals, not the ones mid. afërsi të Cities. They're facing the sea. Në ndjekje është vetëm një lojtar afër tyre, kundërshtari Pip. It certainly is. Nuk ka ndonjë kill, përfundon edhe ky round 2-0 nga ekipa kundërshtare INSILIO. Çdo me roundin e tretë mundësia për full buy, tashmë për ekipën tonë plus I vogël aty edhe për Senerin, që arriti të bëj save at AK. And now has plenty of cash himself, so you're going to start to see the CTs look for a response a lot sooner. Presim një lojë të mirë nga ekipa jon, sidomos në boss side kemi pas probleme. That means instead Herën e you can invest fundit with a stack.
And when you're Mapën e stacking fundit in one në spot and you Anubis. do manage to get a kill, you might not win the round, but this is still an opportunity for the Eagles to come back. Sojmë që strong. Flatro dhe Look Rigon at this timing. do Unfortunately, t'jenë a little bit disjointed. diçka Rigon ndryshe steps sonte ahead, për one ekipet Flatro kundërshtare. still Tashmë good enough e to shohim edhe count killin e the parë IGL of prej INSILIO. Flatro dhe Now Rigon. playing in a man disadvantage for the Me first double time pick in të the shpejt drejt konektorit. Janë të mbledhur me 4 lojtarë në afërsi të Amenit Insilio. This is a little bit of a bonus for the team. Është një call All of them are towards A right me now. vetëm një lojtar në afërsi të Connector apo Cave-it dhe 4 të tjerë në drejtim tek Sener. Loading all of his nades, throwing everything he's got, and not like moving away to get more nades or anything. Qaza që nuk na dëshproj Canary in the coal mine, right? As soon as herave he të fundit Seneri në hold për pozitën e tij këtu në Anubis. Dhe po ashtu edhe në lojën e fundit që e pam në atë best of one. joins him up. I don't know. Drejt kundërshtarëve Amkall, tashmë eliminohet Seneri, vazhdon GX. Një trade mjaft i mirë, por që kemi në loj shtëpi tashmë edhe Gencin. Probleme këtu për GX. Futet kundërshtari Sugar, kërkohet koka Gencit. Merr me vetë një lojtar GX. Një play mjaft i mirë, 3 kundër 2. Jemi me një lojtar më shumë në tentim për retake të offside-it. Eliminohet tashmë edhe FPS nga prapa aty prej Flatros dhe Rigon information. Eliminon lojtarin Sugar. Vjen pika e parë nga Guild Eagles me këtë retake dhe atë hold prej Gencit. Me vetëm 10 HP arriti të realizonte edhe killin e dytë GX. I guess it did what it had to do. Yeah, GX getting a second frag from that cake position is really what did the difference, I think. It's one of those situations Ishte mjaft mirë të largohej në sekondat e parë. Pas ati dinkin në kokën e tij. But unfortunately, despite having that man advantage position for Guild, Vetë planta dhe bomba tashmë full buy tjetër. Ekipa kundërshtare Insilio është një SG nga kundërshtari Faded, 3K dhe një Deagle nga Sugar. Vazhdojnë me një default play këtu ekipa kundërshtare, 2 lojtarë në stairs. Kemi Bolt i cili po vazhdon të bëj hold tek pozita e midit dhe bashkëlojtari i tij Faded direkt në B main. Loving the SG, man. Time to give it a try a little bit in CS2. No one's been experimenting. Në anë tjetër edhe kundërshtari Sugar është vetëm në pritje tek pozita e Amenit me Deagle. Tashmë po mblidhen me 4 lojtarë Insilio. You know what? That thing alone was worth us. Në drejtim të B-mainit. I don't care what. Kemi një fake të vogël që do të realizohet, besoj nga kundërtari Sugar, tashmë përgatitur këtu Flatro dhe Rigon. Vazhdojnë me double pick. Një play tjetër mjaft i mirë nga dysha jon Flatro dhe Rigon. Vetëm një trade është kundërtari Pip, i cili shpotoi në 34 HP. E shohim tashmë live këtë lojtar dhe bashkëlojtarin e tij Bolt. Vetëm në hold, skuadra e Insilios. Response came out from Rigon. Those two have been basically shoulder to shoulder in a lot of their CT. 35 sekonda kanë mbet këtu në këtë aksion për kundërshtarët tanë Insilio. Afrohet tashmë edhe Sugar në drejtim të Amenit. Vetë shihet deri në fund. Dëshirojnë që të plotësohet kjo round me një A-split. Me vetëm një Deagle në Amen ai lojtar dhe 2 të tjerë me AKs. Në afërsi të kameras. E kupton besoj edhe këtë lojë tashmë GX. Lëshon një flash në drejtim. GX, goditje sakt. Vazhdon Genci, double kill. GX aty, triple kill i Gencit. Por shëndetën Insilio, përazot gjithçka. Kthehemi me rezultat 2-2. Triple X? Yeah. I remember seeing it. Janë edhe ky replay dyshëson Flatro dhe Rigon. Nga një kill dysha jon, gjithçka përfundoi tashmë këtu në këtë aksion të Gencit që e pa më dha më herët. And that's actually where a lot of CT sides live and die on Anubis is how good are their sort of B approach takes. Vetëm në Glocka lojtarët in some ways a lot harder to nga Rusia Insilio
and a lot freer for the team. Përsëria I call me 4 lojtarë në A-Heaven, se tashmë kemi flatrën këto, I cili po vazhdon me një pikë të shpejtë dhe ndihma e Synopsit. Ka arrit ketë një kill Synopsi, po ashtu edhe Sener në 30% eliminohen 2 lojtarë të ekipës son, një gabim I vogël paksa këto. Zek edhe për flatron, ishte FPS shumë më afër për një double kill tjetër. Pika 3 për ekipën ton. Një call të Synopsit me full pick të flatrës. Loj agresive në drejtim dhe po ashtu në A-main së bashku me Senerin ishte Synops. Yeah, Guild Eagles is even though Guild Eagles are still in the lead, Nuk ka ndonjë their economy has been hit heavily by that previous AVP round. buy Better nga hope they win again. skuadra INSILIO, of course, on the full tjetër buy apo themselves. kundërshtarët tanë INSILIO. With plenty of nades to Shohim make GX sure AWP arritë afrot në pozitën e A-mainit. Është një smoke e edhur për ekipës kundërshtar INSILIO, tashmë me një flash pick vazhdojnë këto të rreshje prapa agencit. Largohet këtu GX, një molotov për kundërpërgjigje, po ashtu edhe nga flatro në afërsi të Kevin Double Mollis, edhe nga ana e kundërshtarëve, loj shumë e qetë, një default, tashmë I plotësuar prej INSILIOS. Të gjithë lojtarët kanë pozitat e tyre. Fejdet është ai I cili ka arritë të kalojë në anën e djathtë të bomenit. Shpresojmë që Origon të jetë I vëmendshëm këtu, të ketë kujdes të madh sepse shohim që nuk ka fare info Origon për vendodhjen e kundërshtarit Fejdet. 2 bashkëtarë të tij që po afrohen në drejtim të Origonit. Por në B-main vjen edhe kill I parë, tashmë është Synops në eliminim për kundërshtarin FPS dhe flatrën që ka arritë të dalë jashtë Kevit. Seneri aty me një push të shpejt prej A-main, eliminon kundërshtarin Pip. 3 lojtarë që kanë mbetja në pozitën e B-mainit nga ekipa kundërshtarë. Fejdet në Synopsin, flatrën në kundërpërgjigje, shohim 4-2, është Shagër në Senerin, vazhdon Shagër, flatro, tjetër kill nga Flatros. Triple kill nga Flatro. 4-2 ky rezultat. Një hold mjaft I mirë nga Juanita dhe I push I Synopsit fillimisht e pastaj edhe I Senerit. Ja le të edhe punën e ekipës son apo edhe Flatros. Ja largojnë 2 lojtarë nga pozita e midit dhe pozita e Kevit, që ishte kundërshtari Pip. Ja fillim mjaft I mirë, tashmë vazhdojmë raundin e 7. Hold by nga ekipa kundërshtare, Double Deagle, Stack 9 dhe një P250. Përgatitën për një explode në pozitën e bës. Tashmë shohim blokot edhe pozita e Flatros I përgatitur këtu kundërshtari Pip, kundërpërgjigja Synopsit dhe Origon që nuk mungon. Eliminon dysha kundërshtarë, tashmë shohim një full pick edhe nga Flatro. Double eliminim edhe nga Juanita. Është vetëm Polt I cili ka arritë të rriqet prapa dhe të vazhdoj në pozitën e midit. Kundërshtari Polt përshëndetet edhe ky po ashtu nga Seneri. Pika 5. Pika 5 për Guild Eagles. Dhe një call për timeout nga kundërshtarët tanë INSILIO. Shohim se çka do të na sjell trajneri I tyre Balbina. Yeah, I would really like those to be visible as well. And they can also do it to CL right hand 0. There could be a button that you press where you change, your AK from the right to the left. You would actually have këtë lojë agresive në City Side deri më tash. And then that could change. Gjithçka shkoi në mënyrën më të mirë për ekipën tonë. It sounds like a Valve move to do as well. Shohim qysh në fillim të raundit, kundërshtari Fejdet me një SG play. Një lojë mjaft e çuditshme nga ana e tij. 4 AK-a, nuk ka AVP përsëri nga kundërshtarët INSILIO. Tashmë vjen edhe ndryshimi I vogël.
Shohim këtu 3 lojtarë që po mblidhen në afërsi të sters apo jo. Përsëri një call i ngjashëm. Vetëm në hold këto sekondat e para të këtij raundi. Shohim një kontakt që po zhvillohet tashmë pranë midit, e pson aty Sinopsi është ai i cili eliminohet nga kundërshtari Polt. Bllokohet edhe pamja e Gencit me një smoke dhe një molle, është Flatro me kundërpërgjigje. Përsëri lojë agresive nga Juan Flatro. Eliminon kundërshtarin FPS, kemi 2 lojtarë në drejtim të Kevit. Është ende Polt tek pozita e tij në mid dhe Fedet që po afrohet dal nga dal tashmë. Por në Bomain 40 sekonda futet pip, por shëndetet nga Rigon dhe Flatro. Shohim Polt me kundërpërgjigje tjetër, double kill nga ai lojtar. Rrezik këtu për Flatron dhe Rigonin. E shohim Flatro nuk ka fare info. Por shuti Flatros. Eliminon Sugar, por nga prapa kemi kundërshtarin tjetër Fedet që tashmë ka arrit të futet brenda në B-side, është bërë drop edhe bomba. Pranë Kevit 15 sekonda për ekipën kundërshtare. Rigon një jiggle pick i vogël. E shohim Seneri me infon tjetër tek pozita e stersit. Rigon killin e Fedet, duel mes Polt dhe Flatros që humbet nga Flatro. Ecin edhe sekondat, nuk arrin të shpotoj as edhe për një save tu. Kundërshtari i fundit, lojtari Polt. Sener i vëmendshëm pika e 6 Guild Eagles. Një super loj, super rounde, sidomos këto koordinime me një late game e pastaj duke vazhdu me loj full push nga njerë në Bomain e nga njerë edhe në connector dyshe Enrico dhe Flatro. Tjetër timeout nga ekipa kundërshtare INSILIO. You'd be like, well, okay, I guess this is a CT side event. No, not the case. And yet Guild Eagles making it look pretty easy so far. Mos harrojmë offer 90% win rate të mapës Anubis. Kundërshtarët tanë INSILIO. Mapa e dytë Mirage, mapping nga ekipa jonë dhe Decider Ancient. Sa i përket win rate-it është baraz nga të dy ekipet, sigur se INSILIO edhe ekipa jonë me 50%. Në këto 3 muajt e fundit. Kind of iron out those wrinkles for future matches. For now, it's a good old standard Glock train here coming out to the A station, choo-choo. But the card's been derailed a little bit. It's just PPW kind of holding W. Shkoj falje një problem teknik i vogël me mikrofon, rikthehemi tashmë me Sinopsin double kill, është edhe Seneri që ka arrit në eliminim, por kemi një double tjetër nga Fedet dhe Polt, ai i cili po jep kundërpërgjigjen e fundit tek Rigon dhe gjithçka ka mbetë në duart e Gencit. Tashmë një situatë 1 kundër 1 mes GX dhe Polt, ka arrit të përfitojë një timing të vogël. Speed Demon GX. 1 minutë kohë për kundërshtarin Polt i cili ka ngec brenda në sajt aty. Shohim Polt, një fake plant, kjo tashmë duhet të kuptohet nga GX, por humbet kë round, humbet. Roundi në duart e djemve ishte edhe kë round, një throw që nuk duhej të ndodhte. I was complaining about them just kind of losing every situation they were supposed to win, and well, then they come in with a clutch. And sometimes to change that kind of momentum, you really just need one. Shpresojmë që mos fillojmë ato throwat. Ekipa jonë të mbajmë edhe këto 3 raunde që kanë mbetë për pjesën e parë. You've definitely reached into their wallets and took out a fat wad because Guild Eagles are broke, man. Tashma e shohim prej ati eksplodin në offside, gjithçka po zhvillohet në anën tjetër të mapës pra në afërsi të Bomain dhe është Sinopsi i cili e pson përsëri për të i smokun nga kundërshtari Polt. E vështirë kjo. Po fillon gjithçka me 4 lojtarë nga ekipa jon Guild Eagles. Flatro është në low HP, FPS me double damage drejt Flatros dhe tashmë edhe Rigonit që merr me vete. Kundërshtari Pip me kundërpërgjigje të Flatros. Vetëm Sener dhe GX. Dyshja që janë ende gjallë këtu, por që duhet të shkojnë deri në fund për një save, sepse është shumë e vështirë
Por një retake, vjen edhe killi par nga ekipa jon GX. Kërkon edhe killin tjetër apo jo, Sugar, ai cili po e vazhdon lojën mjaft shpejt nga pozita e stairs, tashmë në heaven të Amenit, GX i saktë edhe në këtë kill. Shpoton por sëri Ginci. Ecën edhe sekondat e C4-shit, pika e 4 nga kundërshtarët INSILIO. There's enough close corners around the map to play MP9s. Case in point, I don't know, mid, A. You could name a spot and I would. Presim një timeout, ndoshta nga Devil. There's always a choke point kind of nearby. Këto momente Some long-range angles do exist if you go deep mid or you go deep canals, but apo what ends up happening do over t'jetë here, what is the buy tek raundi i for fundit on i Flat pjesës së Shot and parë. Synopsy and Regun? Looks like the failed push of Synopsy is going to downgrade him into a 5-7. It's just pistols actually, so no MP9s after all. Maybe they're going to be playing more around like these long range and supportive angles. Shojmë You një can still smoke do a lot of damage in close quarters with the nga 5-7. kundërshtari Polt. T250s. Ana e djathtë e heaven në offside, ishte ai smoke. Take that mid control. Futet vetëm një lojtar, ekipa kundërshtare në drejtim të offside-it. Anë tjetër fejdet, nuk lejon Flatro që të vazhdoni. Atë loj agresive Juan Flatro. Një duel me Sener edhe kundërshtarit Polt. Arrin të del fitimtar të Sener. Në low HP është ende gjallë Qoza, edhe një tjetër kill. Vazhdon Seneri, jump pa doshje nga mouse i tij Logitech. Allaki për Qozën, një minut kohë tashmë. Por dyshën tonë të ekipës Regun dhe GX. Kemi ende shpresa, sepse është një AVP këtu në duart e Gincit, i cili po vazhdon të bëj hold pozitën e main GX. Afrohet kundërshtari Sugar, tashmë si gjithmonë Regun me timingin e tij i pafat. Eliminot Regun lëshohen në mënyrë mjaft të shpejt, dyshja Sugar dhe Pip. E shohim se si e ka kuptuar edhe pozitën e Gincit. Vazhdojnë pa frikë, këtu drejt bës. Nuk ka rita që i këtë kill GX. Vazhdon Ginci, nuk ka kill. Nice try prej GX. Pika e 5 tashmë nga kundërshtarët INSILIO. Erdhëm edhe deri tek raundi i fundit për pjesën e parë. Ja, nere kjo replay qysh në fillim të raundit, eliminot Flatro, Seneri në double kill, pastaj ndalet Seneri një trade Synopsit, eliminot Sinqia. I vetëm Regun në afërsi tek Water dhe GX në anën tjetër të mapës, cili duaj vazhdonte me atë hold në drejtim të Amenit, sepse pa më herët kundërshtari Sugar ishte shumë më afër Gincit. Por pas eliminimit të Regunit gjithçka ndryshoi. Certainly is, and I really wish they would have saved the AWP into the next one, like you said. Yeah, last round of the half. Lojë qet nga INSILIO përsëri. Round default nga ana e tyre. Tashmë GX ka arrita, eliminoi problemin kundërshtarin ton Polt, i cili vazhdimisht nuk ndalej. Duke arrit një entry kill, por kemi një minus eliminot Flatro. Main AWP-ja FPS, double push në fejt të smokut të dyshja që këtë Sener, eliminot Sugar, por është kundërshtari Pip, cili realizën një double kill të shpejt, kjo situatë në 3-2 në favor për ekipën kundërshtarin INSILIO. Shojmë Synopsi, do të vazhdoj të në fund me një pik prej kameras. Shojmë gjithçka po ndodh në anën tjetër të mapës në bus side, pra është bomba. Eliminot Pip, ka mbetur i vetëm Synopsi 1-2 kundrejt FPS dhe Fated. Ky i fundit tek pozita e Cities, duke arrit ta bllokojë edhe komplet Temple. Kundërtari FPS shumë më afër në default në B-side. Shojmë Synops, vazhdojnë lojën e tij. Një off angle nga kundërshtari FPS, nuk ka fare info për Fated të Sinqia.
Bombs tick pretty Bomba well, and komplet Sanasi will end up po going lent down, not able por to clear pozitën e the kundërshtarit. lines. Fejdit përfundon pjesa e parë 6-6, nga 6-2 rikthehen kundërshtarët INSILIO. Mos harrojmë është team map, shpresojmë që Devil Lock ta gjej rrugën e duhur. Është edhe fitoren e mapës së parë këtu në Anubis. Nga dhe tabela 12 vrasin nga Shagër, 12 nga Flatro dhe 10 të Senerit. Ta numra 2 shifror. Presim 20 sekonda deri sa të vazhdojmë live me pjesën e dytë. Tashmë ekipa jonë në T-side. That strong after all, you know, just having some good form, good enough form to get the consecutive rounds, and then with the economy bonus, kind of continue to snowball from there. But yeah, Sugar definitely impressed us over there on the INSILIO side. Just need to start to see something else from the other guys, you know, like individually. Is there anyone on INSILIO other than Sugar that you were like happy with? I'd say Pult came in the clutch a lot of the times, and even though Pip True. W's on the bottom of the scoreboard by stats and score, the thing that you'd have to look at is he actually had some really important come-to-life moments in the dying embers of that first half. So those two players, if they can feel like they've got their heads screwed back on, look, the odds are turning back, dead even. I guess people are thinking maybe INSILIO have a shot, but they need to have an even more successful CT campaign than Guild Eagles did, and that looks like a hard thing to emulate. Are the betters aware that this is a T-sided map? That's what I gotta ask. You Maybe know? they saw that first half and they thought, oh, it's an even map, and you just go for the person who's got more momentum. But I don't know if that's true. Fillon tashmë edhe Who pjesa e dytë. knows? All I know is that A side is gonna get overwhelmed. Një lojë shumë e shpejt në drejtim të offside-it me entry nga Flatro këtu. Nuk arrin ta gjej ende killin Juan Flatro, është FPS, i cili jep edhe killin e parë për ekipën e tij kundrejt Sinopsit. Obviously, the rest aren't fully committed to A just yet. Okay, good repeat now he too, spots getting him plenty over of there. info. Yeah. Yeah. Shohim Jax dhe Rigon. Oh, and he's sticking around here. The Duke u timing tërhequr is përsëri favoring him in prapa. the I think he might have been shoulder spotted there because they were really watching. Nga that pozita e all the Kevit time. He hasn't spotted the regression. drejtë në sterc. This is a great. Në offside kemi vetëm një kundërshtar, Shagër. Vazhdon Flatro me info për ekipën e tij. 4 lojtar pik në drejtim të kundërshtarit. Eliminohet më në fund lojtari Shagër. 50 sekonda kohë për ekipën tonë. Afrohet edhe Rigon në drejtim të kameras. Gjithçka është e barabartë, 4-4. Sener Flatro Rigon në afërsi të Heaven. E shohim. Fejdet. Reshje prapa së bashku me bashkëtarin Pip. Vetëm FPS i cili ka arrit të futet në offside nga prapa tashmë. Krijon probleme këtu për ekipën tonë. Eliminon Senerin. Është Fejdet në Jax. Rigon në Fejdet. Mundohet ekipa jonë që gjithçka të mbaroj me atë pikë të shpejt. Të mbledhur këtu në pozitën e Saunas. Nuk arrin ta poshtin ekipën kundërtare. Pika 7, raundi i parë i fituar në City Sign nga kundërshtarët INSILIO. Big couple of frags there to secure INSILIO the lead. And look, this is the first time they've had the lead since the pistol, right? So Është një mundësi për full buy nga ekipa jonë që të vazhdojnë me në një EK apo Galil. E kam vendos të jenë vetëm në half me këto pistoleta 5 tek 9. Mblidhemi tashmë me 4 lojtar në B-main. I vetëm në pozitën e sterë do të jetë Flatro, një bisplit i vogël këtu nga Guild Eagles. Well, not obviously, actually. Vetëm 2 lojtar janë hold por në pasajt. Pip dhe Faded. They're going to try to use pace to overwhelm this site. Shohim një jiggle peak nga kundërtari on Faded. Tjetë e përgatitur të lëshoj vetëm një smoke. Full blind kundërtari Faded. Është një pik i shpejt edhe nga lojtari tjetër Pip. Ashtë më vazhdojnë ekipa jonë. Kemi një kill me granat drejt Rigonit. Flatro në kundër përgjigje. Vazhdojnë kjo aksion një shpejt. Shagër. Nuk arrin Flatro ta eliminoj kundërtarin Shagër. Pika e 8 nga INSILIO. 2 pik para tashmë. Ekipa kundërtare. Momenti për full buy. Oh yeah, that was kind of a must-have, right? But hey, now they can try. Këto 6 pik. Do të jenë për Guild Eagles. That's right. You lose 2 rounds in a row, you can still force. Pam në raundin e dytë INSILIO me 2 lojtarë në mid. You know, Një lojtar në A main dhe 2 të tjerë në B.
Meanwhile, Në këtë Sugar, mënyrë e despite filluan edhe having, raundin. Farmed up so much cash with that MP9, just keeps using it. Yeah, I think he dropped one of his teammates there. That's the He only must have, explanation yeah. for having $50 left. So, he's going to maintain his position here. He's actually been cheating over towards the B-bomb. Kundërtari Polti sakt. Great Me game kat sense, great reaction. line up. Those shots were coming in on the spam. Arriti And at that point, you can ta realizoj atë kill me një spray drejt Gencit. Është i sakt Kind of në waiting for that çdo A duel. site Kundërtari to Polt clear up a little bit. e pam deri më tash Two players, 5 vrasje no për one të admit, smokun nga ky yeah, lojtar. not that bad. They're ready with the grenades as well. Prot so ekipa they're jon me gonna be 3 lojtar në throwing A-main more dhe volley vetëm of sinopsin them në in pozitën e while midit, 3 të tjerë në Juan B side Franco janë nga enters. INSILIO në hold dhe vetëm 2 para A-mainit. Shohim Sugar Sugar me një MP9. Nuk do t'jetë e lehtë kjo për Senan Rigon dhe Flatro. Është në close range kundërtari Sugar. Is he going to spam through the smoke? That's the question. No. He has an opportunity. He needs a Lojtari tjetër që po vazhdon të bëhet full hide aty tek pozita e pillar, FPS, lëshon tashmë një smoke. Përfitohet koha nga ekipa kundërshtare. Ka vendosur ekipa jon që të rikthehen prapa, vazhdojnë lojën e tyre por në B side. Rigon dhe Sener në afërsi të konektorit. Një flank që po vjen edhe nga sinopsi. Të përgatitur aty edhe ekipa kundërshtare. 20 sekonda. E shohim. Vjen edhe kontakti i parë. Kundërshtari Pip me një jiggle peek por info. Në full përritje është edhe por sinopsin i cili po e hap lojën tashmë për ekipën tonë. FPS në Sinqen. 3 kundër 2, është fejtet që po vazhdojnë me këtë full peak. Se nere në kundër përgjigje, ka betur vetëm Qaza dhe kundërshtari FPS. Do e shohim se nere aty nuk ka kill. Nuk ka kill prej Qazës. Nice try, Sener 1. Is it even something that matters? We're up to 9-6 for the CTs. Jo, momentin e duar vazhdoj me një peak. Like, I know they got the bomb plant, but they were hoping for the round at that point. Yep. What happened there? Vazhdoj me një peak nga ana e djathtë prej tij në Fade site. coming in at the last second using the Tash me information shohim edhe gained timeoutin e by parë putting nga the pieces Devil together Walk. there by where those T's would actually be caught in translation, changing up their positions. And I gotta say, Sugar went for a huge rush with the MP9 down canals. The fact that it doesn't work, that is something to point out. Like, okay, he's impressed us so Ja, far. nëra but he needs to momenti. be able to maybe rein in his position a little bit more, because as soon as that Largimin flank nga dissipates, loja there's no way Guild Eagles tek should lose this round. Genci All me down atë to kill të Fade. shpejt për The të fact that smokut. Flatcher takes Ja down sa mirë Sugar arrin të nice hapin and lojën easy këtu ekipa because jon, they por should nuk have ka this fare easy, info easy, për easy kundërshtarin time. But look Fadet, at that. I mean, again, one i bomb cili plants are në going mënyrë down, the dinake other two shfrytëzon teams, momentin one of dhe them being very futet wounded, you know, one of them is in dark. So you direkt just look for that third member that's not e në identified. Fade default finds that, gets të the spray down. site-it. Beautiful work. Doesn't escape at the other end and makes it a little bit of a tense one. Përfundojnë tashmë edhe sekondat e këtij timeouti, jemi to live. do that, sure. Një AK hero nga Rigon full buy. Është Rigon 4 ekipës në Tech 9s. Shohim mbledhur me 4 lojtarë në pozitën e midit, vetëm se Neri është në afërsi të amenit. Arrin ta gjej një trade aty Flatro Okay, well, pas still not eliminimit të advantage parë for the T's që in kemi terms nga of kundërshtari Polt, është përsëri looking at it lojtari right now, Polta i Sugar's in cili a bit of an awkward spot. He's the only one towards po the arrin edge. The question of whether or not Guild Eagles are aware of that. FPS finally on the sniper. ta run for fitoj Sugar. çdo He has duel not been aty with this gun for a very në long time, pozitën e so midit. needs to get that back into his 4 system. And kundër this is a 4, very kemi edhe awkward një angle to M4 hold, by tashmë the way. tek The Louis Sinopsi. currently pushing him. Might Vetëm come into Flatra i play cili in a ndodhet couple në seconds 9 here as HP, the pra në Eagles lloj are HP taking Flatro. more canals control. Doesn't look like O they're përgatitën këtu currently djemt postured for a që të beat, lëshohen, so por në Sugar will be offside tested. në entry kuptohet Does është have an Flatro. AK to his name as well as a kit, but he's out of Yeah. utility. So this is a tight position here. A minute on the clock, and Eagles have plenty of time to work with. Kemi ende ko There's thashtë që të arrim të futemi këtu në offside, sepse në minimap shihet edhe ekipa kundërshtares janë komplet prapa. Kundërshtari Sugar tek pozita e Saunas dhe tari tjetër Pip. Prapa në temple. Një nade aty për retake Sugar. Full peak drejt Flatros. Vazhdon Sugar. Double kill nga ana e tij. Triple kill. Kërkon kill në 4. Ndalen nga Sinopsi. Ambetur i vetëm Sinqja. Kërkon këtë AK. Oh man, and there's no shot for him at all. Not Merr able me to vetë isolate the duel Sinopsi. on a Pip W. Nuk ka mundësi Not able to eliminohet. win it afterwards.
Sugar is Lejtari the Pip, truth so pika far e in this 10 match, I tashmë. gotta say. New to me. Nga kundërshtarët Player INSILIO. that's coming on in hot. Shojmë nëra momentin e Getting the Sugar. first frag quickly onto one Flatra, who is low HP anyway, but that's third Ekipa frag son on the që Canary nuk is arrin lights ta ndalin out. atë lojtar. Makes everybody else's job really easy. He's got to be getting sort of virtually high-fived right now, wherever he is in the world. Yeah, I mean, the equivalent of that is just screaming nice into the microphone. That's all pros know how to do. That's right, yeah. Just once I would like Vazhdojmë. to say, positive! Oh, vice Enjo, class! full buy. Yes, there you go. You know, you can do one of those. Shot një molotov aty nga kundërshtari Sugar drejt Hey, we'll be pozitës së seeing some stairs. video later on. Benched heroes are in this tournament. Oh boy. Yeah. He is like third on FPL or something. Yeah, he's been Or like grinding. on the Face It leaderboards, man. That guy. Froa he's me not me fucking flatron around. Once back into a tek team. pozita e konektorit, He's prapa good. ati I believe është he edhe can be Seneri, pra dy lojtarë në konektor apo tre më falni është edhe GX. He definitely brings Kemi a bit vetëm of Synopsin brand. në afërsi të midit dhe Erigon shumë afër në bëmen. Tashmë afro dal nga dalë edhe Synops. Kanë me vetë edhe bombën. Presim një B-split, janë shumë larg lojtarët e bëmenit. Kundërshtari Pip në full pick, triple kill i shpejt nga ky lojtar. He's just gonna go ahead and Triple take it. kill i shpejt That is nga the buy, that's for kundërshtari Pip. Yeah, Coming on just- in with 3 frags in the dark. Remember, this is a live round, guys. This is a gun round right here, and 5v2. Guild Eagles, no Ja, money in the bank. life round definitivisht nga ky Their lojtar. next buy will be broken. and Kundërshtari INSILIO Pip. are gonna take 11. E po në I thought full Guild buy Eagles, ishte edhe the ekipa CT jon, side, was full a swing. sign- like a sign of bad things to come No. for our underdogs. But INSILIO look more locked in on CT than they do on T. I guess that's why it's their match. Ja, pick. mis God. flash to nga Guild Eagles Erigon. not exactly impressing with the Arrin ta utility, zgjidh pakte një trade sadly. Rigon, kjo situatë një it kundër is, 4. End Tashmë of days, vazhdon Rigon të afrohet there jashta to kameras, just ndalen win nga with lojtarit certain tjetër depth FPS. 11th. Humët edhe ky round INSILIO pika e as we 11 keep nga going kundërshtarët e INSILIO into map dhe kemi një number 2 timeout. with Timeout i the dytë nga underdog Devil in Walk. the Janë lead. në momenti i What are- kundërshtarit what are- Pip. How's your odds today, Fred? Richard Head. I think that's how you say it, right? I think so, yeah. Well, them odds are 10 to 1. So shout out to all you guys that listened to us when we said, you know, INSILIO 2 is a bit much for them. Maybe take advantage of that. Listen, do you believe in the comeback again? But for the other team, personally, I don't. They're Duket about se është to një staring down the problem barrel of shumë i madh këtu për një Apollo rikthim të 6, ndeshjes. no money. They're You- gonna you go just for an kinda- AK Force. Like, Nuk you've kemi- had enough experience watching Guild Eagles. Edhe ekonomi të mjaftueshme që when they've had enough. vazhdojmë me full utilities, ndoshta për ndonjë Nothing really execute starts happening for 'em. me vetëm një lojtar në It cave kind of feels like this. dhe katër të tjerë në Of course, bëmen. it's a reset between A maps, mendon se të so vazhdojnë me një they default continue tjetër to këtu be Devil the Walk. favorites, I'm sure. Është një pikë i shpejt nga Especially kundërtari since this is INSILIO's FPS. map pick, but hey, what a map pick it has been in a Eliminat first pick Flatro. for FPS. Ka Nice lojtari and early FPS. over there. Spawn Flatro was splashing Eliminat around në fund. toward mid. Ooh, GX lojtari gets Polt one through the tek smoke, pozita e tij në though. window pranë Polt midit të maybe GX. found out a bit. Ai i cili arrin ta zgjë Well, killin if e parë. INSILIO win this round, Kundërtari Sugar Guild i Eagles are vetëm. out of this map entirely because they bought down to the last dollar to get all AKs on everybody. I thought for a second they just lost their solo AK because One Flatro was the first one to buy. Shohim tashmë edhe Rigon ka arrit ta zgjë një timing mjaft të mirë. Afrohet për në Temple GX. Killi i dytë nga ana sniperistit ton me AK. Një nade mjaft i mirë aty në afërsi të Temple tashmë Rigon me këtë super timing. Realizon një double kill Rigon. Afrohet edhe Sugar drejt Rigonit për është Synopsi, cili ka një surprizë të vogël për lojtarin Sugar. Një round mjaft i mirë. E pam gjithçka filloi në drejtim të midit, ishte ai entry kill i GX. Rikthehen prapa për në bëmën 3 lojtarë të ekipës son. Rigon vazhdon lojën e tij me një super timing, arrin të kalojë në Temple. Killin e dytë GX vullosi gjithçka sa i përket atij raundi. 11-7 pika e parë tashmë në aty side nga Guild Eagles. That would be great if you could. 3 lojtarë shumë afër aty në mid. Anën tjetër kemi një push që po realizohet nga ekipa kundërshtare Pip dhe Faded me eliminime të shpejta drejt djemve Synops GX dhe Rigon. Problem të ndalet në mapën Anubis tu INSILIO.
So is far, working out they've in this taken it round, to yeah. him on B. Yeah, they just immediately executed their nade set out and took Vazhduan me loj pasive në çdo round. PipW has been super good. Pas në këtë round që nuk e priste edhe sinopsi një lojë të tillë nga ana e tyre, ajo vetë se ndodhi. U eliminuan 3 lojtarë të ekipës sonë, tashmë vazhdon kjo situatë në 3-2. INSILIO me një lojtar më shumë. Kundërstari Fejdet i gatshëm futet në rendin e parë tek pozita e kameras, eliminohet eliminot qaza. E që dishme kjo drejt e në senerin full peak me atë off angle ku ndodhej. Vazhdon lojtari Polt, eliminon flatron pika 12. Me point nga INSILIO i duhet vetëm edhe një round për fitore, kurse Guild Eagles do shta në Mirage do e shojmë një rikthim të djemve të këti best of 3-shi. I stopped believing in them, you know. My faith in them was already low. Now it is at absolute. Është mapa më e mira. Take a timeout though. Mirage, por fatkeqësisht shumica e ekipeve nga Rusia nuk e kanë problem mapën Mirage. Secili lojtar Off to a flying start in this series so far. Now on map point. e ka një pak style individual, një lojë të rrezikshme individuale, po folim për ekipët këto mikse peshe nga Rusia që po na sjellin probleme përveç Anubisit edhe në Mirage. Bëhet shihet se çka do ndodh në vazhdim. I will say FPS has not impressed on the sniper. That's something that he's missed a couple of sitters when they're encroaching towards his position on A, or even on B when he was guarding that a little bit earlier. But he's only had the sniper for 2-3 rounds, so not much to say there just yet. Need more sample size, need more data. Përsëri lojën gjashme me një call sigur se më herët nga sinopsi afron tashmë të përgatitur në pritje. No swing this time from INSILIO. They're not doing Ndyshe Rigon dhe Sener. previously. Afrohet Rigon, nuk ka ndonjë flash pick në fillim të roundit. Yeah, I like it from a conditioning standpoint, but when you're also thinking about this too, it's like, you know, how much more conditioning do you need? I mean, you're one round away from winning, so at this Afrohet point, you Rigon can sort of do the same thing every në single entry round, tashmë never get found out. And bashkanqitet aty edhe flatro nga pozita e Kevit. Hopot loja. The entry has this Rigon, this 2 entry nga Rigon dhe flatro. with the bomb shortly getting planted and the retake. I mean, should they try it? I think if they save, they just have one more opportunity to Arriti win, Fejdet right? ta ndal flatron me një trade të shpejt, tashmë është edhe një kill që po vjen nga ekipa kundërshtare FPS. Realizon këtë kill nga prapa drejt sinopsit. Two players, this could be a live run, right? This is a 3-on-3 retake, and Sugar and FPS both have kits. But Rigon isn't budging Shojmë from se this po under mundohet area. këtu I love the face ekipa spray, I don't INSILIO need that, but then që të something shkoj on drejt a roundit. player. Me një late game dalet FPS nga Rigon, është GX në shokër. Ka mbetur vetëm lojtari Polt. Rigon pika e 8 por ekipën ton Guild Eagles. Një round mjaft i mirë nga Rigon. Did you enjoy? Përsëri përveç atij raundi më herët që e pam një flank të vogël, një timing mjaft të mirë në temple. Tashmë edhe në këtë round arrin ta hap lojën së bashku me flatron nga të dyja pozitat në bomb main dhe në connector. Dysha jon me 17 vrasje flatro dhe Rigon. I mean, they could have had, you know, 3 rifles, 4 rifles actually. Full buy nga INSILIO me 4 pistoleta dhe një M4 të Fejdet. Po tentojnë që ta përfundojnë sa më herët mapën Anubis dhe po ashtu kanë mundësi t'ja provojnë edhe në 4 round me full buy. 4 pik para dhe vetëm një round i duhet për fitore. Tashmë Fejdet me një boost në post site eliminon me Rigonin. Kundërstari Fejdet kërkon edhe një tjetër kill. 3 lojtar në post site sinopsi por të i smokut. I sakt aty por kemi kundërstarin Bolt i cili lëshon një kundërpërgjigje të shpejt. Bolt edhe në një tjetër kill e po ashtu damage i madh që shkaktohet tek Seneri nga lojtari Bolt. Seneri vazhdon një tjetër kill kemi nga Shaza. Presim edhe Gensin, a do ta gjejë një kill tjetër GX. Unë bukur, ka mbetur vetëm kundërstari Pip, 2 kundër 1 kjo situatë.
për ekipën ton. Lojtari Pip në fejt të smokut apo jo, ka arrit të bët hajt brenda në City. The shoulder doesn't get the kill. PPW with the clutch to win it all. Well, we love to see that. Lojtari The quick Pip spray në double transfer, kill and dhe në that fund. is it. I mean, I told you, I've called it Përfundon mapa e parë, do të shihemi në Mirage. Mirage do të jetë mapa e dytë. INSILIO, listen, like I said, 13-7. Mos harroj me cek, për për juve që nuk keni info. Në këtë turnament kemi mundësi consecutive rounds. Unfortunately, you called it out earlier, Sermon. edhe nga lore bracket janë 4 grupe. The recipe, the sort of cookbook is out and you're reading. Dhe është me double eliminim. Well, it might be to put them into very awkward. Pra ka situations ende mundësi where Guild they don't really Eagles have the ability to rifle që buy, të vazhdoj rifle tutje buy, sa i and përket rifle këtij buy. And that's what we eventi. ended up seeing, even on that T side, Po ashtu edhe where në they dy did have rifles evente for a couple tjera. rounds, they did have then rifles with limited Besoj do të jemi facilities deri në for fund the të rounds, muajit and then prill after that they were me just lojtë out, të right? And so, yeah, Bones good stuff apo out Guild of Eagles. INSILIO. I'm very impressed with their CT side. If they can keep that coordination up, and if crucially, if PipW Ju doesn't have falenderit to wake up halfway për through the match supportin, in do order të to have those shihemi kinds of performances, pas if Pulse 10 can minuta consume me those mapën entries, e dytë if në Mirage. FPS does slightly better, and admittedly, if Sugar keeps his form, I mean, it's a lot of ifs, but so far it's looking pretty good for the INSILIO upset. Again, you have to call it an upset, and you have to go through all those ifs because they're not favored in this matchup. We'll take a look at the stats in a moment, but it's really been a bit of a wild resurgence for the Stars later on in the set in that particular map. So that's something to point out as we see the scores on the doors. Sermon, what are your thoughts? I mean, agreeing with all the points you just said there earlier, like INSILIO kind of with everyone performing to a level that I would like, you know, say for FPS at certain moments. Yes. But just even Polt, like with the negative KD and Fadette over there on the 14, you know, like basically winning the pistol round just by your movement alone is kind of an eye test sort of indicator that maybe a 1 KD was a good thing in his case. But PPW takes the MVP of this one, at least the one with more impressive stats over there on almost 90 ADR with 20 kills to his name in all of these 21 rounds that were played. That's basically on track to being, you know, a 30 bomb if this was still MR15 and went, you know, all the rounds. That just makes it more impressive when you do get 30 bombs, Sermon. So, hey, listen, the first map is done and dusted. Anubis going the way of INSILIO. Of course, Sermon, we will be back for map number 2, which is Mirage, and that's a little scary if you're a Guild Eagles fan. So we'll see you right after the break. We'll see you soon. You tell me that you love me. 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 You tell me that you love me.
painter. In the sky to breathe. I reach so high for peace. Color blue and shades of purple. My paintbrush thinks And we are back, ladies and gentlemen. Welcome to BetBoom Dacha Belgrade 2024 Europe and CIS closed qualifiers. Say that 3 times fast. It's me, Sermon, and my boy, Pernogo. We just witnessed a grand map behind us. We were biased as hell, but, you know, we got through it, and That's right. and the Guild Eagles came up short. That's right, yeah. And, you know, we were obviously very much expecting them to take that map despite many times saying the opposite. But what I will say is sometimes in order to make an omelet, you got to break a few eggs out of a dispensary. And that's exactly what INSILIO ended up doing in that first map. They have taken it 13-8. So one of the things that you can keep in mind as we progress down the series is that Mirage is a very puggy map. But Mirage is also a map that Guild Eagles have built FaZe Clan on. So when you're trying to process these two things and live in both of those worlds at the same time, it can be very confusing to follow Guild Eagles throughout their very many campaigns in the online Counter-Strike space. But INSILIO firing on pretty much all cylinders, with the obvious exception of some of their bottom fragging from Pult. But even Fadet coming in with some clutches here and there. I would say Pult did actually the same thing in the last map.
So, hey, they're going to Mirage. Are they going to pick CT side or T side? That's the big question that we have to ask ourselves now, because that's going to dictate a lot of who's setting the pace, the tone, who's getting that momentum. Because I feel like both of these teams so far have been very momentum-based teams, wouldn't you say so? Certainly, it's just broken and, gotten back together multiple times for both of these teams so far in the series. However, I think as far as this series is going, Pernogo, I think this is an opportunity to buy low and sell high, ladies and gentlemen. Okay. I'm saying that stock ticker is only going to improve from this point onwards. INSILIO winning the first one, that was kind of a must-have. Because I trust the Guild Eagles' play style on both Mirage and Ancient, respectively. I think they are incredibly strong on there and, have built up a legacy, as you've said before. Yeah, I would say so. And if we do go to Ancient, just like I said in the pregame for map number 1, going all the way to map 3, you favor the veterans. You favor the guys who have played plenty of series and plenty of maps. And I know it's MR13 now, but still, you can get tired. You can get a little bit fatigued after already playing a 13-7 on Nuke earlier in the day. INSILIO come into this as heavy underdogs. Sure, they've gotten their puncher's chance out, but a lot is riding on Mirage. Now, they are going to be starting on the CT side, so our underdogs still have a chance to get up to some pretty good winning ways early on. And even if they fall behind in the opening stages, as long as it's kind of neck and neck, 5-7 or whatever, something like that for the scoreline after the first half, if we start going into the T side and they can make a comeback on that side, you can still say maybe they can 2-0. I think a lot is going to ride yet again on the first pistol. I talked about this before. I talked about how Amcal versus Paravision, who's going to get that first pistol, who's going to get up on the scoreboard immediately. And, something we haven't seen so far in any of these series that we've seen thus far in the tournament is a team actually capitalizing and converting after winning the pistol. So it's more than just the pistol. It's, can we see some stability out of any of these rosters? And I think the CT side actually stands a better chance at that. So I'm going to say INSILIO take this. That's my controversial pick at this point. Well, one of the reasons why maybe Guild Eagles would take it instead, GXX, however you want to say it, didn't have the best of first maps, but on Mirage he's gonna be kind of indispensable. Like, he's just gonna need to perform, presumably on that mid, position, be him in connector, window, or short, respectively. It is just such an Opera's paradise over there. A lot of rounds live and die by him, and hey, Juan Flatro, he's shown to be in good form right now, so you got your Opera, you got your Rifler, and as far as the calling goes, Guild Eagles, maybe they wouldn't have put their best foot forward on the enemy's map pick, but now we're going on to 2 maps where the calls might be a lot more relaxed, a lot more confident going forward, and that's kind of where Guild Eagles usually thrive. Yeah, again, 2.8 odds, by the way. Like, I would take those immediately for Guild Eagles. You know what I'm saying? Listen, the odds make it a little bit more attractive. It's a question of whether or not you count on them to be able to bounce back after the loss. And I think they were a bit shaky on Overpass, where they only narrowly won after Amcal almost got a comeback. There's a lot of things that make me think INSILIO can carry this form forward. But again, if they don't get off to a good start, if they don't get off to a solid initial round of matches in their first half here on Mirage, I think you're going to end up seeing the steam run out for INSILIO. And they don't even have Steam Guard on their team, so they can get back into their account after. So I do think it's a little bit rough for them. The experience definitely goes away at Guild Eagles, but I still think that they're actually going to be able to take this. If it's not the pistol, it's going to be the counter conversion, because again, we haven't seen a conversion yet in this whole set. So, thinking about that, I do think that INSILIO definitely have a nice, weird play style so far. But a lot of it is also going to come down to where they're putting Sugar, because he was, for the longest time, until PipW had a late resurgence, the top fragger for his team on Anubis. We come into Mirage, and Sugar on Anubis playing more towards the A-bomb side, both as the lurk on T and as the solo holder sometimes on their CT side, where they did their best work. On Mirage, it could be a little bit different, but we are going to be getting into the match as we see on your screens. And when we're thinking about Guild Eagles versus INSILIO, we're thinking about who's going to come up big in the pistol round. And Sermon, again, I have to say, it's going to be an important round to start things off with. INSILIO on that CT side, if they can get Guild Eagles' number and they can stuff them right at the beginning of the match, we could see them really stretch ahead.
Definitely could. It's an open case here if you get a good start. But, man, these pistols are such a coin toss. You never know who's really going to get them. Hey, I just saw something interesting, Sermon. The odds shifted so much immediately after our camera segment that Guild Eagles are now once again the favorites, and INSILIO is still 210. Vazhdon tashmë mapa e dytë, mapping nga ekipa jon Mirage në T-side do t'jetë Guild Eagles. Dy lojtarë në topit është Rigon dhe Sener. Synops dhe Gjex tek pozita e under, i vetëm në Pallas Juan Flatro me një P250. Po ashtu e shohim edhe tek Rigoni, një P250 tjetër. Është Flatra i cili e shkep headshotin e parë këtu në këtë round të mapës Mirage. Tashmë është Rigon dhe përsëri Flatra në anën tjetër. Kundërstari Polt me një kundërpërgjigje drejt e Rigonit, pozita e tij në ladder dhe Sugar. Is he really going to chance this move? He's definitely been spotted now. He has. Maybe he's waiting for an awkward angle, timing when Polt can help him out. Shojmë Polt. Secure it. He gets it. He is getting flanked, but maybe that doesn't Double kill i shpejt nga ky lojtar. Polt, you're gonna have to start moving toward the bomb, buddy. Pika të shpejta nga ana e tij, tashmë Seneri. Është i vendosur tek pozita e benchit dhe Flatro në anën tjetër që po afrohet. Në drejtim të konektorit nga 4-2 në 2-2, 2-1 i vetëm Seneri. Brenda në ladder apo jo, ka arritë të largohet aty kundërstari Polt në drejtim të bës. Shoton këtu ekipa jon, fitohet të raundi i parë, pika e parë në mapën Mirage, Guild Eagles. Do e shojmë se ku do t'jen të mbledhur stak apo jo, e ka vendos një full buy tu. Pesja e INSILIOs. Një famas, 3 pistoleta dhe një scout nga sniperisti FPS. 3 lojtarë të vendosur në offside, kundërtari Polt brenda në window dhe i vetëm në B-side Sugar. Një pop flash në drejtim tek Flatro. Një explode këtu nga ekipa jon Flatro Rigon, triple flashes në drejtim të djemve. Kundërstari Pip tashmë në eliminim për Synopsin. Shohim eliminohet lojtari Polt me Molotov të Senerit. Është faded dhe Sugar tek pozita e rampës dhe Rigon që të rishet prapa me vetëm 11 HP. Është Gjexa i cili po e mban ende gjallë ekipën tonë apo jo. Eliminohet dhe në fund edhe Kenci Sugar në këtë kill drejt Gjex ka mbetur vetëm Rigon. Low HP është Rigon. Tentim nga ana e tij prej pozitës së connector me një one tap drejt kundërtarit FPS i cili kërkon një flick shot këtu në drejtim tek Rigon. Një setup prej pozitës së Shadow dhe në City. Eliminohet tashmë edhe Rigon. Barazohet gjithçka, rikthehen me round të dytë. Kundërtarët INSILIO. And again, no conversion. Guild Eagles down in the doldrums, haven't been able to plant the bomb, get reset immediately. Best they can hope for is maybe a pistol or two, but no, of course not. GXX buying up the hero AK, so they'll save the next round if they absolutely need to, but they will be looking for that bomb plant here. And INSILIO, I mean, they kept 3 players alive. Pastaj call-in gjajshëm, pra, që e pa më dhe më herët në mapën Mirage sot. Apo më falni në ndeshjen e fundit, që e patëm not best of trash, kundrejt 500, këj round i dytë me një explode, jo ekzekutim 100%, një anti-echo, tamon ashtu si që edhe duhet, gutet baksa ekipa jon, vazhdojmë raundi i tretë, 3 lojtar, apo më falni janë vetëm 2, është Rigon dhe Flatro, tek pozita top midit në under është Sener, në B-Eps kemi Synopsin, dhe në T-Spawn që ka me vete tashmë dhe bombën është Gjex, afroto dhe Genci, bashkan gjitet aty ekipës, 4 lojtar tashmë nga Guild Eagles, në catwalk dhe në afrësit të konektorit, të rishje prapa dhe Synops, gjithçka do të filloj me një luft në këtë pozit të konektorit, apo edhe në window me ndonjë boost, mbetet të shihet 50 sekonda, nuk ka dhe shumë kohë këtu ekipa jon, tashmë lëshohen, dal nga dal Guild Eagles, një boost i shpejt po vjen edhe nga Flatro, eliminon aty, kundërstarin fedet, ka një EK në duart e tij Flatro.
Lojtari FPS në pozitën e Shadow, eliminon Senerin. 4 kundër 4. Një blok aty me një smoke nga FPS. Ndihma e Pip. GX me kundër përgjigje dhe Synopsi. Që ka rrit jetë ende gjallë me këto 20 HP dhe shkon deri në fund për plant të bombës Synops. Ka një e keri duart i ti, e shojmë. Kundërtari Paul që po afrot në City dhe Sugar në një fake step në drejtim të windowit. Sugar që me shojmë këtë mastermind play si gjithmonë të Carloson, një magji e vërtet e konterit. Polta I cili po rikthehet her propa her para I çuditshëm lojtari Polt I sakt. Zbulot këto nga Polt, pra bolere me Coca-Cola në mapën Mirage. As simple as. 2 me 1 INSILIO udhëheq mapën Mirage. Depends on the spawn, doesn't it? I can't tell which one of them he actually has, but if it's the one for mid... Raundi 4, e po pra, një super play Synopsit, definitivisht, I bllokuar është edhe kundërtari Shaka. E pa pritur, I rotate, definitivisht, nuk kam koment, s'ka fjallë, duhet me komentu me zërë, s'kena s'ka me bo, vazhdojmë, raundi 4, Polt në pozitën e shortit, në B-side kemi kundërtarin Shagar, në jungle do t'jetë faded. But they might be able to get a couple of kills here, and that would be what they're looking for. Maybe a bomb plant at the absolute most. Just a little bit of, aggression toward mid, just so that those guys go into connector, or maybe Polt could have killed them. But other than that, there's a triangle set up yet again. Rigon, është ai cili po e jep, tashmë. Killën e parë për ekipën tonë, flatro me kundër përgjigje drejt lojtarit FPS. Është Polt, ai cili po vazhdon të bëj hold ende në boss side, flatro në Shagar. 4 kundër 2, një super round të prej Rigonit fillimisht e pastaj edhe nga flatro me këtë double kill. 3 lojtar të mposhtur tashmë nga flatro dhe Rigon, Sener në killin tjetër, ka mbetur vetëm lojtari Pip. Vazhdon të jetë në pozitën e jungle, lojtari Pip. And the answer is, mid falls, fade at being dropped by an early frag from the pistols, and they had no idea that someone had linked through connector all the way in to recover that AK-47. Dalet nga kundërtari jon, I cili po vazhdon të bëj hold ende nga I njëjti pozicion, nga prapa afrohet Rigon. For INSILIO to immediately capitulate their lead. Rigon. Shojmë ato të kemi një tjetër kill nga Rigon. Which would be very, very good. Obviously. Ja, knife kill. Eliminohet tashmë lojtari Pip. 2 me 2 barazot për sëri ky rezultat. Ishte Rigon fillimisht. Ai cili hapi lojën për ekipën e pastaj edhe flatro e pom. Një call. Do shta edhe I po pritur nga Guild Eagles. Ishte një play për të mbledhur tek pozita e midit që e pom edhe herave tjera. Dhe një timeout tashmë e shohim nga Devil Walk. I remember being impressed by Yakinder outside of the game was actually his ability to keep track of the economy, and probably something he learned under James' system back in the VP days. And he did talk a lot about the importance of that, but looking at it in this situation, INSILIO aren't really too keen on investing too much. They do take a counter timeout, so maybe there's still something that they're going to be up to, but I think it's just going to be pistol. Në anë tjetër edhe ekipa kundërshtare ka vendos që të vazhdojnë me një timeout tjetër. 2 timeouta në raundin e 5 këtu në Mirage. Nga të dyja ekipet. Well, what's the maximum, the most common timeouts that you'll see in Counter-Strike are called to figure out complex buys. Something that we kind of criticized INSILIO for not doing on Anubis in the past, but they obviously still ended up taking that. Right, yeah, and so, that's absolutely something... Kemi një eco round, tashmë nga pasja INSILIOs, vetëm në lojtar në B-side, është Polt, 4 lojtar stack në A-side. Well and truly in the lead after this round. And then INSILIO will fight back in with rifles in the next.
Best they can hope Tash for is Synops. kills, but we said that about the Guild Eagles run the last time. This one looks so much Behind more boxes, I vetëm në top mid tashmë Especially with the beat lëshon being executed on Guild Eagles djem to the ton, executed por në on pasaj tash senerin entri. Nuk ka se edhe një lojtar në këtë pozit. Po me edhe të reqin e Polt, ju bashkuar me lojtarët në offside, ku po e vazhdojnë lojnë e tyre brenda në Pallas. Ekipa INSILIOS do t'jenë vetëm në hold. Në anën tjetër gjithçka ndëgjohet nga sinopsi. Duket se është parë me edhe sinqja këto. Një bejt i vogël nga kundërshtari Pip për sinopsin. Why is the JoJo theme playing? Oh, Well, now you know. to Arin be continued. ta gjenja AK këto. Kundërshtarët Hey, I'll take INSILIO. a free AK. I mean, the only end of Lojtarët Shagar. anyway, so. Who wouldn't take a free AK for Noga? Ecin edhe sekundat e bombës. I'll tell you a longer list of who would, including. Let me just check my pronunciation of. Shpika e tretë, dhe jemi Go next segment. Go next segment. një pikë para. Guild Eagles. I was trying to decipher that joke. Technically, that's just like a weird off-angle Dutch, but Yeah, it's funny when that happens. You know, on the International Space Station, there's a like a dialect that evolved that's just a mix of English and Russian. Fillon tashmë edhe I ky guess that would round. make sense. People are together long enough, they start talking alike. What do they call it? Ndosur aty Education? në top mid me double nades. Ekipa jonë, e më në fund se njeri arrin ta gjej këtë kill drejt kundërshtarit Pip, cili mbante pozitën e konektorit. Shohim Fadet është ai cili po tenton që vazhdoj me një push në top mid, por befasohet puthje dhe përqafime të granatës tu live nga ky lojtar. Është ndan shumë shpejt. Ekipa kundërshtare me dy lojtarë në offside. Lojtarin Polt në City dhe i vetëm Shagar në hold për P. Eliminohet mjaft mirë nga Flatro me këtë trade. Lojtari Shagar FPS në sinopsin. With all the smokes, all the utility, Tre kundër tre. and the Pult's position in market, this is definitely canceled. 3-on-3. Afron për retake. Kinda gathering up Ekipa there, but INSILIO. going down here. Where are the utility pieces? It's Tre just lojtarët flashing a smoke on FPS. Yeah, I don't think në they're të gonna be njëjtin going for this. pozicion këtu në kitchen. No, they are. I don't know why they're here in kitchen. I guess they were. Vazhdojnë të jenë vetëm në pritje. If that's the case, why give up INSILIO now? You could have kept waiting. tashmë të rishën prapa. Është një tjetër round i fituar. Shikues të nderuar nga ekipa jon. Një call mjaft i mirë edhe i sinopsit. They waited. And then they were in a snacks wonderland. Remember when Snacks diffused on Mirage versus 5 players? Ato nejda I do remember that. që arritën me sjell killin e parë. Dhe pastaj open në bëm me trade të Flatros. That was almost like when G2 didn't defuse the bomb versus Astralis on Nuke Lure. I haven't had any big iconic moments this major cycle, though, sadly. Other Yeah, I than the guess fact that Guild Eagles didn't make the major for Yeah. the first time in a while. Yeah, first time in their since the formation of the Bad News Eagles, I think. Well, maybe not. Maybe that's not true because I don't remember how. old these Yeah, guys we are don't know back when then. this started. This could have been a clan in 2005. for all we Përsëri know. kemi një call The name is way too recent, right? me Obviously, throw the të nejdave në reference to connector. the Bad News Skuptuar Bears. edhe loja agresive që po sjellin kundërshtarët INSILIO, ndoshta në Mirage. They're Probably all mixed them up in a- Valorant. They're all in Jex Valorant është now. ai cili But, nuk po lejon GX që të still vazhdoj me CS, full still poshtu. getting those Kundërstari pictures. Shagar The tashmë gifts një to molotov e hedhur drejt Yeah, pozitës së waiting kerrit në B. for, GX his peak, kërkon atë kill, futën dyshja Sinops dhe Flatro, eliminohet Flatro nga prapa prej Fadet. Për të i smokut kundërshtari Fadet, i sakt nga offside drejtë në short për Flatron, sener në FPS, 3 kundër 2 kjo situatë. Shojmë një plak të bombës për short tashmë nga Rigon, i cili duhet ta ketë pozitën e shortit apo jo. A vendos që të bllokoj me një smoke fillimisht e pastaj tjetë aty offer Rigon, ku në anën tjetër në minimap kundërstari Pip. Everyone's been talking I've been hearing a about. lot about those. Haven't been seeing it. Arrit Gotta wait on the edge of the smoke, futët unë në looking smoke for dhe the kërkon një AK. AK në Miles trupin away. e Flatros të Pip. But yeah, no luck. Hajde Pipi me mor Pipin. However, Rigon fluturon koka
Polygon's head. E kundërshtarit ton ka mbetur vetëm fejdet. The donk special. Lojtari fejdet në full save. Isn't the dog special? Shojmë lojën e ti brenda në ramp. Dhe Down to pikën the e stars. 5 tashmë While shooting. për Yeah. Guild Eagles. Okay. And Regon Kid's also got a does the good Regon spray. special. He's died 2 rounds in a row. to Këtu e the filluam edhe mapën Anubis, por pastaj e pam edhe rikthimin Got plenty of cash. e kundërshtarëve ton. Still getting used to that Shojmë, bomb radius, I guess. a do të shkojmë deri në fund It's only been in the game for a në hot këtë minute. mënyrë. Really- Këto really super should kallat go të down Sinopsit dhe po ashtu Angelo. nga Devil Walk Timeout. pas atij timeoutit të parë. And then the art Që of arriti the guy ta running realizonte treadmill Guild and Eagles, doing tashmë push-ups. timeouti Isn't that the i opposite of dytë timeout? nga Insilio. No, it's just something the viewer can do, you know. There's subliminal messaging. Oh, That's right. and I've been trying to incorporate that into these casts as well, you know. Just previously it was some other animations for exercising. They've been doing that for a while. That's right. You know, guys, just for every kill your team gets, just do a push-up. You'll be ripped in no time. That's right. I For like every that bet idea. you lose, just do 10 squats. Your legs will be huge. Legs huge, and because it was based on kills. Shohën it Molotova dhe armed flesha në drejtim të rampës dhe në mid, kemi një boost të shpejt për GX. Nuk ka full vision GX në fillim të roundit, tashmë ka arrit me një lojë më pasive, Genci është Flatro aty me kundër përgjigje, double kill i Flatros. Presim edhe Erigon, Just a little bit longer. nuk ka rrin Erigon ta poshtë aty kundërshtarin Shagër i cili ka me vete një AVP. We've got a double Blokohet pozita e jungle me një smoke, vazhdon me full plant, Synops. Tek pozita e triple, kemi një damage të madh tek kundërshtari Shagër, shpoton në 14 HP. Po vazhdojnë lojën e tyre këtu Insilio, Caramel. drejt për retake, tjetër Molotov, Erigon, Narrowly avoiding death. Panic. top of triple. Burn caramel. That stuff's disgusting. Polt është ai cili po afrohet dhe po vazhdon me full pick, eliminon Erigonin kundërshtari Polt. Eliminon aty lojtarin Polt tashmë Sinopsi dhe tërheqje prapa i duhet lojtarit Shagër. The HP is also very low on sugar. I don't think Shojmë he's getting out. Shagër tashmë You know, I think arrin për këto sekonda që but yeah, that's what I was gonna say, right? If ka you frotu kind në of pasajt hang dhe out shpoton too për long, një save të it's not OVPs. fun as well. 6-2. Give up on that idea immediately. 6-2 ky rezultat As soon as he jump peeked. nga ekipa jon. But at least you save the ops. That's important for both sides at this juncture. Yeah, we have not seen Sugar on the sniper, so for him to actually end up out-fragging FPS, who did end up getting a kill that round, admittedly, that's kind of impressive. Now, despite getting multiple op picks, and still Round still in ended nënt, conceding because nga Flatro ti just side. dismantles the two-man Një lojë push shumë e mirë. into Palace. And you know, you got to feel pretty good as a kind of like Palace lurk rifler when they All send bite two tashmë people nga at you and you kundërshtarët. kill them both anyway. You Është basically FPS, do i it. cili So, do të vazhdoj të bëj full pick tu, yeah, that's a little drejt top unfortunate midit for nga him, pozita e so, connector. home- Shojmë FPS. yeah, but, Kërkon një kill të shpejt por, ndërshkohet nga Flatro. unfortunately, Afrohet FPS Flatro në short. gonna go down. They Opozitën në railings, nuk ka fare info për lojtarin Polt. E shojmë. Është Polt ai cili ka vendosur të bëj full swing aty. eliminon Flatron me vetëm një one tap. So let's see how the round develops further with all this mid presence. and, Katër like, kundër literally katër. Nothing on the extremities of the map. Going up short. Bold Tre move. lojtarë të vendosur në A-side nga Insilio. I vetëm në deep BFs që ka arrit të realizoj një push është lojtari Shagër me atë MP9. Ekipa jon drejt e në catwalk. Exactly. It just feels bad. And like the rotate toward B. O fokusuar për në pasaj. Shpresojmë që të kenë kujdes tashmë dhe nga keqen dhe në BFs. Shojmë Shagër një loj safe nga ana e tij. Është vetëm në pritje. Afrohet Guild Eagle, Sinopsi në killin tjetër te kundërtari Fated, Seneri në Shagër, Polt në Rigon. Vazhdon Polt me një double kill. Dalet tashmë mjaft mirë prej Sinopsit. Kundërtari Pip i cili i jepet lam të mira e fundit këtu në këtë round. 7-2 ky rezultat. Edhe 3 raunde për pjesën e parë. Na duhen edhe këto 3 raunde. The thing about Guild Eagles so far in their takes is that they haven't really allowed Mos lejojmë as edhe një shpresë të save vogël or to safely even approach a për safe ekipën sort of kundërstare. retake. And part of that is also down to the equipment, right? This is going to be the first gun round in a while, what feels like a while anyway, if you're an Insilio player at this stage. And the other thing to point out at this stage is that
if Sugar gets one from the apartment's position, that Këto double flashes Siloj të jetë agresive nga ekipa jonë është Senera e cili po vazhdon në mid-rem dhe ka një entry drejt kundërshtarit Polt. Flatrën në kundër përgjigje është Rigo për Flatrën. Shagër në double kill drejt Sinopsit dhe Rigonit Shagër. Pozita e tij tashmë në Leather GX arrin të eliminoj lojtarin e bës Shagër. Po një flash dhe një molotov drejt kitchen Genci. Nuk është i sigurt të vazhdoj lojën e tij deri në fund, por në pozitën e bës. Ne shohim këtë pëllej këto ekipa jonë. Por në bës sajt e tashmë ndëshkohet Flatro dhe ka full info këtu FPS që Genci ndodhë të loj shpi nga i Dinky Shagër. Pozita e Tetrisit nga GX nuk arrin ta fitoj këtë round Genci. FPS clutches it. That's what INSILIO needed. 7-3. Pika e tretë nga kundërshtarët INSILIO. To point out, FPS getting a little bit of form, like and middle. My God, Guild Eagles were just like steamrolling middle at that point, and just I don't know how they managed to recover it. A 1 versus 2 with an op, that was not going to happen most of the time. Nuk e vendosën deri në fund që yes, it's such an unlikely round win to get after Sugar ends up falling to GXX without getting ishin full control. All the difference, but again. The buy is Por në compromised. bës sajt. They still don't have 5 rifles. Instead it's Dyshem GX dhe Flatro. 2 A1s. Në shkuan nga Mainova poja FPS. Në të gjuan edhe hapat prej pozitës së CT's nga Flatro. Drejte në jungle dhe Gencit pashtu i cili vraponte prej catwalk. Shohim Fadet. Not been able to find much success in connector. We really got to sing the praises of one Flatro, who's been very effective in Palace, and he's also getting a lot of mileage out of this. Tashmë i vendosën në pozitën e window. Looks like it's a bit of a B lean, but bomb's not picked up just yet. That'll be Regon's job after some exchange of damage in the middle of the map. Kundërstari Shagër Në hold nga pozita e benchit. Vetëm në lojtar kemi në BFs, pra është Seneri. Në afërsi të rampës ka arrit të dalë duke të Sinopsi tek Apex. Tashmë vjen edhe kontakti i parë prej Sinops drejt kundërshtarit FPS. Lojtari Pip nuk është i gatshëm i bëj ball aty Sinopsit, por është në pritje për Flatrën. Lojtari Pip double kill nga ky lojtar. GX ka rrit ta gjej atë refrag drejt kundërshtarit Pip ende Genci vjen edhe ndihma e Senerit, nuk ka ende kill Seneri në FPS, ndalen tashmë edhe Sener dhe GX pashtu Sugar në double kill dhe Pip në triple. Pika 4 nga INSILIO dhe raundi i fundit tashmë do të realizohet, më falni, pika e 8 nga ekipa jon apo jon betet të shihet. U blokuan mjaft shpejt këto në A-side. He might have gotten an AK instead. Well, the money's looking pretty low, so it might have been rebought. We still have a FAMAS on the crew here from Pult because he wasn't able to get in to any of the action there. What an absolute water bottle there out of Guild Eagles. Shojmë Senerin. Tashma me një smoke në top mid ekipa jon dhe një flash apo double smokes. Nuk kanë arrit të kuptojnë këto dy lojtarët tanë. Atje vetëm Seneri në atë pozit, tashmë Flatro është ai i cili po afrohet nga pozita e under, Juan Flatro. Subtick system. That's right. All he saw How's was this frags. assault gonna be looking, man? It's coming in from 3 different sides. Tre lojtarë to me 2 në side dhe 1 në jungle. Në afërsi të as është Pip, Fader dhe Polt në double kill që ndalin ekipën tonë. GX në double killin tjetër. Vazhdojnë në pritje këtu tek pozita e stersit Genci. Kemi një full ping nga lojtari Polt, triple kill i realizuar nga lojtari i bës Polt. Përfundon pjesa e parë 20 sekonda. Do të na mbajnë derisa të fillojë edhe pjesa e dytë me ekipën tonë që do të jenë në City side tonë mapën Mirage. It's not 6-6, it's not neck and neck like it was on Anubis, but it's as close as you can get without being that. So maybe INSILIO can do something on their T side. Maybe they can storm to victory. Once again, the all-important pistol round sermon.
Yeah. going to determine whether or not we get something like a third map. Last time it kind of did, right? We took a little 2-round break for the beginning, but then with a scuffed round, they actually get the win. So that was entertaining to watch. You said also, that this was going to be a streaky affair, and sure enough, get 6 consecutive, followed by the 3 to end it. With Sugar at the top, we did say he needs to be one of the players that shows up here today. And I was bigging up GXX, man. On CT side, I believe him to do his finest work. As we see the odds yet again, obviously, they have shifted somewhat, haven't they? Yes. All right. Yeah. Guild Eagles really needing this one, in my opinion. Absolutely, yeah. They need to be a little bit better at actually handling the conversion. Shojmë një push prej 3 lojtarëve apo 4 lojtarë më falni nga ekipa jon drejt në top mid dhe vetëm Flatro është lojtari nga ekipa jon që vazhdon të bëj hold pozitën as. Shojmë Flatro pozita e tij në Ninja, një gabim i vogël ndoshta, por shutin e parë nga Flatro eliminohet, ka vetëm një kill Juan Flatro. Fedit në trade. Sugar ka rrit ndëgjoj Rigonin dhe Gensin tashmë Rigoni saktë këtë kill. Rigon, double kill, një super kill tjetër i Rigon. Kërkon killin e tretë, është polt në ndalje për Rigonin. Sener dhe GX për pikën e 8. Guild Eagles arrin të fitoj raundin e parë në City Side. I saktë dhe i shpejt, Rigon man. And makes it an 8th for the Eagles. Skillit të pare, po i sigurt në full clear drejt anës së djathtë në atë angle, afërsi të rampës e pastaj në City me gjys plumi. Meine Liebe, meine Schatz, Rigon, ich liebe dich, 1-2-3. Was ist das? Scheiße mit Blumen. Now look at where we are. Presim, do të kemi edhe një rikthim të Rigonit, ka probleme me mouse, halo, nuk na ka ra në mouse të vërtet, Rigon. Yeah. They say if it ain't broke, don't fix it. It was broke the last time, but they ain't fixing it. They're going I ain't seeing no mollies mollies on that CT side, man. I don't know how they're going to be stopping this. Në pozitën e balkonit tashmë për Flatron. Blokot komplet sajti për është përsëri Rigon. Ai cili realizon një double kill Synops në ndim për Rigonin. Eliminohet tashmë edhe Sugar nga GX. Kemi një duel mes tij dhe Bolt është Genci në anën tjetër. Double kill edhe nga GX, pika 9. Një full buy. Tentim nga INSILIO që të futën në mënyrë të shpejt prej pozitës së pallas drejtën e asajt. Të garit blokojnë komplet. Edhe pozitën e sajtit. Shte Flatro mundua. Ka gjendur një kill. Rigon me kundër përgjigje nga pozita e triple. Apo në City nuk arritën me pa mjaft mirë Rigonin. Në mënyrë mjaft të shpejt. Largojnë nga loja 2 lojtarë të INSILIOS. French timeout, as it is called, where they just kind of waste time. Duket se ka pas një call të timeoutit apo jo. You don't have to. Guild Eagles. Betën ende në T-spawn këtu kundërshtarët INSILIO. They got all day. But yeah, technically playing the game is optional. If you take a timeout, of course the other team is going to be talking as well, but we're not talking about grander concepts. Shon GX tashmë është ai cili ka arritur të killin e parë, Synopsin anën tjetër. Në pozitën e Sener GX përsëri. Flatro në full ping nga pozita e sterc. Përshëndetën edhe në këtë round INSILIO. Pika 10, vetëm edhe 3 raunde shikues të ndëruar dhe do kemi një barazim këtu të këtij best of 3-shin në 1-1. Flank there to respond to scenario going all the way through. Or Synopsia it was. So that's a little rough for him, but ends up getting bopped instead. Well, we go on to 10-5. The comeback has to be huge. Fadet on his very unconvincing Krieg
The only player I've seen so far in CS2 that actually buys it. Full buy nga ekipa kundërshtare, nuk ka EVP për FPS, është një SG Play. Lojtari Faded po mblidhen për full execute në drejtim të as këtu. Kundërshtarët INSILIO. Shohim Synops dhe Regon të gatshëm me një double pick drejt kundërshtarit Bolt. E tashmë eliminohet lojtari Bolt. Eliminohet lojtari Bolt. Afron pozitën e rampës ekipa kundërshtare. Ndalen paksa këtu me një molotov të hedhur nga Regon. Është ende në balcony position Regon. Synopsi nuk e ka dërmen të ndalet deri në fund me një eliminim tjetër drejt lojtarit FPS Synops. Është më ka edhe këtë info, por dy lojtarë të tjenë në afërsi të rampës. Double kill i Siches. Është Faded. Trade për Synopsin ndalet kapiteni jon Regon pozitën e tij në onside. 1 minutë kohë për dyshën Pip dhe Faded. There's no way for them to get onto any site. They're going to have to play contact. INSILIO at such a huge disadvantage. Erë nga ta në ramp e tjetëri në Pallas. Shohim se çka do ndodh. Just biding their time. But it is all over. That's right. Come on, SG. Frod Faded me këtë SG. You don't even have to Është use atje ti the fokusuar me zoom drejt best part. konektorit apo stersit, ku tashmë qëndron edhe Gence e shohim. Në një off-angle GX. Regon në ticket. Se në ardhë në shorë dhe flatrën në top mid. Vjen edhe kontakti i parë. Kundërshtari Pip në Regon. Është Faded me këtë spray transfer. Drejt Gencit. Është plant edhe bomba, nuk ka kill prej granatës aty. E çuditshme kjo. Se si shpoton kundërshtari Faded. Afrohet Seneri. Ka me vete edhe diffuse kits. Duhet jeti fokusuar për në sandwich Sener. Nuk lejon nga lojtari Pip. Double kill nga në ti. Triple kill nga Faded. Pika 6. Pika 6 nga INSILIO. Javë njëre momenti kur GX nuk arrin ta eliminoj kundërshtarin Faded. Dhe kjo e ndëshkoj edhe ekipën tonë deri në fund. Ishte edhe një nade e edhur. Nuk e di nga Seneri apo Flatro. Ere nga këta lojtarë e hodhin një granat, edhe pse ishte në lojë shtëpi aty Faded. E pom se si arriti ta bëj dodge me crouch gjatë plantit të bombës. Një tjetër execute në offside janë 4 lojtarë të INSILIOs. Përsëri një presion i madh që po lëshohet në drejtim të Regonit. Vazhdon të jetë në jungle Regon, eliminohet shumë shpejt nga lojtari Pip. Tashmë Polt është në ndihmë për bashkëtarët e tij. Double eliminime drejt Synopsit dhe Regonit. GX aty shpoton lloj shtëpi Gence. 4 kundër 3, një lojtar më shumë janë INSILIO. I think honestly, looking at the money here, Guild Eagles are considering a save in the 3-on-4. GX is Shojmë way too low. Guild Eagles. Një ekonomi e dobët tek ekipa jon duhet rikthim prapa të rreshje taktike për këtë realizim të save-it. Hey, you offered up the Krieg if somebody else wants a... Me këtë AVP dhe këto 2 M4-a prej Flatrës dhe Senerit. It is technically an upgrade, pretty good for the CTs, you would imagine. I would imagine, but this is... Po lëshua komplet offside nga Regon. Siguri ishte një call edhe prej Synopsit. Që të vazhdonin me ndonjë play të shpejt në drejtim të midit. Se unë këto 2 raunde nga INSILIO. Pick me up. Yeah, somebody. He has at least 5 hours last 2 weeks. Shohim a do të vazhdojnë Synopsi dhe Regon në full buy. Ndonjë 5-7 apo Deagle. Now listen, I'm looking at this thinking to myself, we need to see more out of GXX. That's 2 rounds in a row where he wasn't really able to find impact. Now the second round, okay, sure, he was not in the right spot. But GXX is the guy who whiffed the spray onto Faded after the correction came in to give him that 2 kills on the Krieg that we were all talking about just 2 rounds ago. Fronte pozita rampës 3 lojtarë të INSILIOs. Sigur se më herët tashmë GX është në kundërpërgjigje. Vazhdon Genci, kërkon edhe killin tjetër. Nuk ka kill të dytë. Eliminohet GX nga Pip. Kemi aty kundërshtarin Pip që po vazhdon lojën në balkon të Pallasit. Double kill nga Pip. Molotov e hedhur në jungle. Eliminohet edhe Flatrës së bashku me Synopsin. Ka betur vetëm Seneri. E po nuk arritën të
plotërin një full buy, dyshja, Snop dhe Rigon e ka vendosur që në këtë round tjetë të gatshëm me 5 fora. E një timeout që po vjen nga Devil. Astyre 3 roundeve të humbra tashmë në City side. Other than that, though, they've been pretty content to just let the game go and speak for itself. So that's kind of interesting. I wonder if they'll take a counter timeout after this too. You know, you don't really have that much time as a coach to talk during timeouts. It seems like a lot when you're just watching or you're casting or whatever, but it's like 30 seconds. Kuptohet pra. And then in the freeze time, you can't talk. Problemi në offside. You don't even get that extra if only they could talk in the freeze time. Timeout round. I'm really not sure why that wouldn't be. 4 kundër 2. Maybe someone could signal to you what the enemy's economy is through the crowd, but you know, we could also have different rules for Besojmë që mos jetë një crowd demotivim CS në online Mirage stuff such as tek this. ekipa jon. Could be an option, yeah. Well, I mean, remember for the longest time, coaches were talking during. Vazhdojnë ta përmbyllin të paktën mapën Mirage e pastaj shohim në Ancient se çka do të ndodhë. Sepse të dyja ekipet kanë një përqindje të barabartë sa i përket win rate-it në këto 3 muajt e fundit. Sener fillon në roundin me një tentim për wallbang. Është Flatro ai cili po shndron shumë afër Senerit, tashmë kemi një call nga dyshja jon në Edward tjetë Sener e Flatro ketë pak sa info edhe për catwalk, double smokes në pozitën e as. Është kundërshtari Polt dhe lojtari Pip që po e vazhdojnë me një fake. Tashmë gjithçka po zhvillohet në both side. Eliminohet mjaft shpejt Seneri. Flatro është edhe Rikov dhe Jax në killin tjetër. 4 kundër 2 në low HP vazhdon të jetë kundërshtari Faded. Tashmë FPS ka këtë AVP në dorë të tij. Ardhën bëj hold në afërsi të smokut drejt kitchen. 3 lojtarë nga ekipa jon në short dhe në BX. Do t'jetë si Nopci, vazhdon Sicja, shumë më afër në short, eliminohet nga Faded. Jax në BX, Rigon. Faded apo Genci. E shohim Jax, mjaft mirë. Ky play i sniperistit ton, pika e 11. Një super clutch nga Jax. Yeah, I was just checking if he has the. Po me jump. Obviously, this one's gonna Ja go ushi through. paksa edhe topin. Otherwise, he would have been in trouble. And Kundërshtarit 11th. INSILIO probably going to be sticking to A execs. I Gatëm guess. edhe 2 raunde. What Yeah. discipline from the Eagles to not just boneheadedly rotate from B to A. INSILIO me një Despite timeout. all of that util. Shohim Yeah, I wonder if it's if what gave it Rritën away is ta that all of provonin the pra me smokes një were, like, a fake little bit në këtë round të discoordinated, fundit. like they weren't thrown at the same time. Atë Sometimes call you të can tyre tell apo that, like, oh, this is strategjin. obviously a fake from like less people. But it was actually two Ekipa people. nga It was Rusia. INSILIO, it wasn't just one person. So they did really try for it. They were Edhe gonna pse call their realizuan një timeout entry kill timeout. drejt Senerit ishte They Flatro haven't me ended up kundërpërgjigje using të all of shpejt, them. pastaj Jax dhe See Rigon that from INSILIO, getting their me nga një thoughts out here as eliminim they're gonna try to në claw on offside. back. Is Fada going to give us the Krieg again? Surely. No. Okay. All right. Dang it. Pretty good utility out of all of the players. Could balance out Ishte the një economy a plus i little madh bit here, and për ekipën tonë që të realizoj deri në fund edhe ai they retake did end edhe up pse losing a ishim lot of players, në so Scenario will rrezik be të relegated të to that madh. MP9. Nga 3 me These 1 are okay. One Flatro pretty low on them. only në a 19. 1 me 1 prej Gencit Yeah, ai clutch. Loaded up enough. Shohim given se the nere në pace MP9 that në INSILIO drejtim të is tij janë Not vetëm 2 lojtarë kundërshtar, as, 2 të tjerë në top mid dhe i explosive vetëm në toward pallas this round, kundërshtari though. They Pip. are just making their presence known on middle, but they will be taking it in a bit of a slower fashion. Ndryshim të Wow. pozitës ka këtu Obviously, the Seneri extremities of the map make sure no one really pushes from ishte vendosur one angle or në another. balkon And të the Eagles Bohepsit. not really trying to do so. They are FPS dhe also willing Sugar, to contact dyshja themselves on all parts në of the map, pozitën really. e It's under Team has ende been together as janë long as vetëm it në has. hold, I'm a afrohet little në under underwhelmed window by the way tashmë the Sugar. Eagles are working with their coordination. Shohim Flatron A lot of dhe their gjën këto smokes 2 and molotova. other utilities Ka një info coming por down and a little bit of awkward lojtarët në timing, mid so ramp they dhe don't really have that much to lojtarin combine, tashmë në but under window Scenario Sugar. will stick it out on B with the single smoke to his name. Rigon has the other smoke for the team, but is he really going to be able to hold much? Maybe Palace at best. Risheti prapa So low, tek pozita and e Delpan. if
Rigon hears anything. Bjep that is se gonna ende është një be lojtar such i a INSILIOs. huge deal. Tashmo një setup prej But dy they're not lojtarëve nga even ekipa gonna jon. get even a single Është triple Rigon dhe points. Those GX positions are held all over the në map, shadow dhe në as they're gonna ticket be mat showing AVP their të hand Gencit. very, very soon. Eliminohet Flatron nga That's Shoga. right, Sugar with the opener onto one Flatro. Very big kill to Shojmë find. kundërshtarin GXX Pip që will be përshëndetet able to prej respond Gencit. on a pick, 4 so, kundër 4. okay, holding 20 for the sekonda. contact, not Gjithçka exactly what you would do të expect. përfundoj në He's gonna offside. He's gonna Rigon rotate over është towards the ende end. gjallë. Dëgjon aty dhe fleshat e hedhur tashmë nga ekipa kundërtare. Rikthehet prapa Fejtit. Nuk ka kill për Rigonin, është polt në kundërpërgjigje. 3 kundër 3, afrohet edhe GX. Genci i sakt. Eliminohet lojtari polt, 3 sekonda, nuk ka kohë për flet të bombës. Nuk ka kohë, 12 me 8. Pikë parazimit tashmë për Guild Eagles. Pikë parazimit për ekipën tonë. Kemi vetëm edhe një round që na duhet dhe të përfundoj gjithçka sa i përket mapës Mirage. Yeah, no, their pride is certainly not intact after that one. Just a absolute like failure of a last second push, and they really didn't O mundon me këto do anything fejka during that freeze time to warrant it. Maybe they were expecting more. pa lidhje. Ekipa kundërtare nuk po i dhezin ashtu siç po It's like pritet. not something they've drilled, right, Sermon? If you think about it like that, it's like they just assume, oh, I'm on the site. I probably have 30 seconds. Tashmë No, you got like me një 7. call You gotta work. You gotta prej move. 3 lojtarëve në And I top just mid didn't ku have the njëri nga ta to keep with that, but GXX përshëndetet prej Gencit edhe tjetri nga Flatro. 5 kundër 3. 5 kundër 3, fillimi i raundit Rigon i sakt drejt lojtarit tjetër Fejtit. 2-on-5. Jemi vetëm You really do. You've got Polt, you've got Pip. lojtarin Polt dhe kundërshtarin tjetër Pip. Pozita Pallas. SG play edhe nga ky lojtar përveç Fejtit. Tashmë vazhdon të futet në shadow. Waterfall that does get briefly split. Hard timing aty për Flatron, por është në anën tjetër GX ku eliminon lojtarin Pip. Ka mbetur vetëm Polt dhe përfundon mapa Mirage i gustë ndëruar 13 me 8. Do shohim mapën e tretë në Ancient. Edhe një herë, të dyja ekipet me win rate, përqindje të win rate të barabartë. Nga 50%. Do shohim se kush do të jetë më i miri e të vazhdoj nesër në Grand Final nga ora 7 në mbrëmje. That last sort of 1v1 on the B bomb site, the one time they decided to actually go B and attempt for it. Hajde një support të madh aty për çunat e BNS. See what they can muster on Ancient, which is a map that obviously Guild are a lot more experienced on. So gotta keep that in mind. The Eagles have indeed landed. Vesh dashni, jo urrëtie, ju falenderit shumë. Ju falenderit shumë edhe nga ekipa jonë edhe nga unë gjotësi si komentatori tyne. The numbers don't really lie. Dashni You pose Infinite. questions and you investigate them further, but the eye test seems to have been passed after all. Yeah, GXX did come in here with the most kills, but That's let's right. talk about a little bit of the other guys before we get to the MVP. No, we can just get to the MVP. It's We fine. can just get to the MVP. It's pretty clear who it is. Let's be real. GXX finding Presim 10 minuta, një pauzë shkurt derisa të filloj edhe mapa e tretë Ancient. A little bit of a sort of footnote there, but GXX, he was the difference maker in some of those CT positions. He was the reason why INSILIO got stuffed on some of their takes, especially towards the A site after finding a lot of success. So definitely hats off to him. He even had a little bit of a clutch with a rifle, which was a welcome change considering his performance up until that point. And, you know, the sniper matchup then was a completely one-sided affair, given that the guy Absolutely. at the very bottom of the scoreboard was FP triple S. So, yeah, I hope he finds form for Ancient. Lord knows you need a good AWP player there. But, of course, you can find out with us what the deal is going to be with the third and final map. Ladies and gentlemen, we'll be right back after a short break. Stay with us. Sometimes I wanna run away, 'cause I can be it from me. But you never know it. I'm feeling
feeling something for you. Maybe it's getting stronger, but you never know, never know. I don't wanna say goodbye, cause I really like you, don't you notice? I don't wanna know the one, cause I really need you, baby, love me. I don't wanna say goodbye, cause I really like you, don't you notice? I don't wanna know the when, I don't wanna say sometimes I wanna run away, cause I can see you from me. But you never know, never know it. I'm feeling something for you. Maybe it's getting stronger. But you never know, never know. I don't wanna say goodbye, cause I really like you, don't you notice? I don't wanna know the one, cause I really need you, baby, love me. I don't wanna say goodbye, cause I really like you, don't you notice? I don't wanna know the when, I don't wanna say goodbye. I
was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through colored glass, I'm here once again, and I'm dealing and feeling the pain. So who takes the fall that covers it all again? And if you should call, it's no trouble at all. I'll paint out the sun back where we began again. Oh, hello. I'm sorry. I have to unmute sometimes. Welcome, ladies and gentlemen, back to BetBoom Dacha Belgrade 2024 Europe/CIS closed qualifier. We're on the last map of the day here with myself, Sermon, and my boy Pernogo, as always. I mean, look, man, this match between INSILIO and Guild Eagles, this upper bracket final, it's delivered some good CS, but I think Guild Eagles, they should be taking the third, man. I'm not budging. No, and maybe it was wrong of me. I mean, objectively speaking, look at the results. It was wrong of me to say that INSILIO could take it 2-0, but I think there was a world where they do make that happen. It's just not this world that we're living in. So the Eagles will continue to spread their wings onto Ancient. That is territory where they are a lot more tenured than the INSILIO squad that is a little bit more slapped together recently. And yeah, listen, they've had some players that impressed. They've had some players that did not. FPS has been a liability on both maps, despite having a 1 or 2 clutches on Anubis to his name. Not really looking too hot going into this third and final map. So he's a particular point of contention, whereas GXX topped the board. Rarely, but still something that can happen on a map like Mirage, and I think it can happen on a map like Ancient too. So he should continue to have that head-to-head advantage. We should continue to see Sugar performing well, Polt and Pip maybe coming in for those anchors and clutches, but other than that, I think INSILIO is probably only good for a couple of good rounds here and there. I really don't see them being able to take this one. I mean, especially if you look at their recent history on that map, you know, like they're just not getting any kind of good players to play against, really. And we have actually, for the IM Chengdu closed qualifiers, they did beat Guild Eagles on it, 13-7. Oh, interesting. So that is already a head-to-head that has happened. Was it that long ago? Nah, a month, an eternity in CS time maybe, That's but right. you know, maybe something like some kind of a positive indicator for them at least, if we're going to be that down on them, right? We have to mention that. Sure, yeah, absolutely. And you know what? A month ago, Alexi B wasn't a major winner, but here he is now. So you got to keep that in mind. A lot of things can change in that time. I still have to say that I don't know what the context was for the Chengdu qualifier, but in this case, we're talking about a third map after you started to come back on Mirage, but ended up getting stamped out. And the momentum is clearly on Guild's side now. And they are a team that is momentum-based, but you can probably say that about any team at this level. So, and the same token, INSILIO, if they don't come out swinging on Ancient, I wouldn't give them too much leg to sort of pull on this one. I feel like they are probably on their way down to that lower bracket where they'll face off against Amcal. And who knows going to take that match, because that's like an interregional CIS derby. We have no idea what's going to come of that, but let's see what happens. Let's see what happens on this third map. I'm excited to see what we end up seeing after all. Plus Amcal, coming in with the sub, that's actually not disappointing us. So that's like gonna make it an interesting affair. But what's more interesting, is something we maybe should have already picked up on in the original camera segment.
this exact match has already played out. So That's the right, script yeah. has been leaked, boys. Anubis, Mirage, Ancient. So that was the context of that Ancient win, right? Interesting. Last time they won that, but of course, last time Mirage was even a more wild affair with a 13-3 going the way of the Guild Eagles, Oh, okay. with Anubis being that INSILIO win at 13-8. So interesting, because we've had the 13-8 scoreline on Anubis again, but Yeah. they improved on Mirage. So the more you're saying, the more I'm thinking maybe INSILIO could repeat that Chengdu result. But I don't know. I mean- you think about past experience, you think about veterancy. I mean, you have to say, I'm sure that Guild are prepared for this situation. I'm sure they think it's going to go differently this time around. Of course, but also, like, you know, we could have looked at the odds briefly. It just changed down there, but it was at like 2.5 for Yeah. INSILIO. So knowing what Right back you to know where we now, started, by the way. Right back to where Yeah. we started this whole series. I mean, you know, it's tied up, so it kind of makes sense for that to have happened. But do you believe in past experiences at 2.5 odds, which, like, that's significant, you know? That is I mean, true. That's a pretty big 2.25. Sorry, there you go. It changed. It's a significant cover story, I would say. And you know, another thing is we just had FPS join the game. I was going to say he's we were kind of waiting for him to join the game even when the game was live in some ways. in To the be past, fair, but, Pronogo, a lot of people are waiting for their FPS on CS2. That's true. That's true. We're still waiting, and we'll probably always be waiting, especially on a map that has water on it, like Anubis and now Ancient. So stay tuned for that. Stay tuned for those performance updates. You know, your operations are surely just around the corner. Praise Gabe, and I'm sure he's coming in the clutch. I mean, I don't know why people big up operations as much as they did. Like, it just adds. I a bunch of need an maps excuse to game. kill 30 chickens in Dust 2 deathmatch. Otherwise, my life will not be complete. I have to spend money on digital items. That's the thing. That's gonna save us all, right? Not like, you know, just patiently working on all of the game mechanics and various weirdnesses introduced by the newest engine. But let's introduce these two teams one more time, ladies and gentlemen, on this third and decisive map of Ancient between INSILIO and Guild Eagles. It's gonna be the Balkan Bad Boys on that T side, while INSILIO looks like they'll be Rikthehemi tashmë tek mapa e tretë në Ancient. Defending is not a thing. Jemi në knife round. No, just run around the whole map, the whole way through. You know, Yeah. I think it's kind of silly. Shohim sa do dalim si T-side apo do të mbetemi në T-side këto humbot kjo round. You know, we talked about the whole idea of their Kësaj do të being vazhdojmë lojën në T-side, zgjedhja e INSILIOs. momentum swing in the early stages of this series. And it's gone the way, you know, INSILIO and Guild, both momentum-oriented teams. We'll see if the decisiveness is going to come in here after all. I don't know that we can really count on INSILIO going up to a flying start, whereas Guild Eagles, I think, they definitely have the know-how on this map. So we'll see how it goes. Back into a bit of a warm-up deathmatch round here as we await the decision from INSILIO. They will stay on the CT side, and we are now live. Remember, the winner of this match goes to the group final, and they will await the winner of the lower bracket match. Of course, the loser goes down there. The odds shifting in for your final predictions. Looks like some of you took the INSILIO 225, and we're down to 210. Still, favorite odds for the Filangjellska, shikues të ndëruar, Beretas tek kundërshtarët tanë është lojtari FPS, cili do të bëj hold pozitën e bës, prapa ati qëndron bashkëlojtari Fedet. Në anën tjetër, Sinops dhe Rigon shumë afër në B-main dhe tre lojtarë të tjerë të ekipës të fokusuar por në Red Room. Do të jetë një B-split ndoshta prej Redditu. Kemi kontaktin e Filatros në drejtim tek lojtari Sugar. Filatro dhe Sinopsi me nga një eliminim 4-3 kjo situatë në favor për ekipën tonë. Kemi edhe një kill tjetër apo jo. Largohet aty Bolt. Tërheqje prapa, bashkohet dyshja, Bolt dhe Sugar. Shohemi për në B-side. Një play mjaft i mirë nga Guild Eagles. Vazhdoj me Sinopsin në Beretas. Është i pari këtu Sinops. Ka një off angle tek pozita e longut. Not
No, surely not. INSILIO, why They're would going they ever for it. change them? No, they have a one flash planten and dhe bomba. set his team up, but Sugar is super low. Nuk e kanë vendosur të shkojnë për retake. Okay, James timing. Kundërshtarët Dude. tanë do të bënë They're save. gonna do it. Këto pancira apo kevlarat e tyre We'll save some. nga lojtarët Faded, Sugar dhe Polt. I can't imagine Afro guys tashmë në Red Room Seneri. 18 points Lojtari i parë në hunt nga ekipa jonë në round të parë në Ancient. Kuptohet vendodhja Sugar nashta këtu prej Senerit. Eliminohet Sugar. Sener vazhdon me lojë të shpejt He died anyway. drejt It's almost like e në offside prej Temple. Largohet aty Polt. Kemi një double save të kevlarave nga dysha Faded dhe Polt. your life. And you know what? Fair enough, but get it out of your system now so you don't do it in the more impactful ones, is what I would say. I tend to agree. What's the force looking like for INSILIO? Bomb planted and exploded. Guild. INSILIO e kanë vendosur që të shkojnë për full buy me njerë në roundin e dytë. UMP, MP9 dhe 5557s. Me dy lojtarë në offside, rush play nga dysha Faded dhe Sugar. Eliminohet Rigon. Eliminohet Rigon tashmë probleme për ekipën tonë. Kundër përgjigje e Senerit në double kill të shpejt pranë midit. Shot një Molotov në atë pozicion. Pip është në një lloj off-angle në afërsitë e Kevit. Jax tenton aty ta ndalë. Është vetëm Sinopsa i cili ka mbet ende gjallë për ekipën sonë. Dhe një pik i shpejt i Sugar. Takes care of his head, and INSILIO, thanks to the almighty power of the E barazon këtë rezultat në 1-1 nga ekipa e tij INSILIO këtu Sugar. Javë njërë momenti i Pip. Ishte një double kill. Pa me dhe Senerin që ndodhej në low HP. Nobody likes that. Tani kthehet Sinopsi për një smoke të hedhur drejt pozitës së midit që të vazhdonte përsëri në offside Sinqia. Go in first. Nuk e lejoj këtë kundërshtari Sugar. More elite teams, they would take the 1 extra second it takes to shuffle the players, but Flash apo, më falni, është një nade all the way që kthehet prapa nga Polt drejt bashkëlojtarit të tij FPS. Full push edhe nga lojtari Pip. Ka mbetur i vetëm Flatro tek pozita e Kobi. Rrethkohet Flatro nga të dy anët, afrohet FPS, eliminohet Flatro, 5 kundër 3. 2 eliminime nga ekipa kundërshtare drejt ekipës sonë dhe 2 kundër përgjigje të shpejta prej dyshës Sener dhe Sinops. Shojmë, lëshot një smoke aty në Deep City, Seneri nuk ka kill tjetër. Kemi një plant të bombës, Rigon, full blind, Sinops nuk ka kill. Është lojtari on Polt me këtë triple kill dhe në fund. Një eliminim nga FPS dhe një tjetër nga Faded. Pika e dytë tashmë në përsi përsëri INSILIO. Paktën kemi një plant të bombës. Mund të vazhdojmë në një hold bite, jemi të gatshëm për roundin tjetër, jo këtë round që bëj presim. Ja në momenti FPS. Në Flatron pastaj Sener dhe Sinops, një explode aty. Prej double dorsit në afërsi të Bomenit, por nuk mjaftojnë ato 2 eliminime, ishte Polt në kundërpërgjigje. Raundi 4 shikos të ndruar half by ekipa jonë. Just spending a little bit. Yeah, around 2K on each player. GXX will have a compromise buy in the next once they get a bomb plant down. Shojmë FPS dhe Asterisk for this lojtarin Polt, round. dyshja që do e mbajnë këtu pozitën e midit dhe loja agresive në çdo moment. E pritur kjo tashmë përsëri dhe nga Polt, ndalet FPS. GX nuk ka kill tjetër Kenci, ka mbetur vetëm Sinopsi. And Pip W steals it from him. What an absolute troll. Yeah. Bashkëlojtari i tij Pip, i cili nuk e lejon që të realizojë një ace këtu, lojtari Polt. Now, okay, listen. I gotta tell you, sir. Momenti për rikthim full buy ekipa jon 5 kallasha të gatshëm që të lëshon këtu në Ancient në T-side Guild Eagles. We've already been on this guy's behind to try to tell him he needs to wake up, he needs to Është ai round default, një strategji që kemi pa shpesh herë këtu në këtë map me Rigonin solo play pranë midit dhe supporti i fleshave që vjen nga njerë prej Senerit e nga njerë edhe nga Sinopsi. Të tjetë Rigon në afërsi të Amenit, ishte Sinopsa i cili e zaventsoi për ca sekonda Rigonin. Një nade edhur edhe nga Jax, kuptohet vendodhja kundërshtarit Pip. Full rush, agresiv, lojtarët kundërshtar, presim kundër përgjigje prej Flatros. Nuk ka kill apo jo, e realizon të në fund Flatro, ka ngec aty, behind the wall o Flatro, Seneri nuk ka kill Qaza. Ishte shumë afër që
të realizonte atë kill dhe të bëj open pozita e asajtit nga ekipa jona po Seneri FPS mis shot drejt e Rigonit. Tentimin e dytë nuk ja falë Rigonit as edhe flatrës FPS për pikën e 4 të INSILIO. Nuk arrim të menaxhojmë këto situata kundrejt ekipeve që vazhdojnë dhe nuk ndalen me lojë agresive qysh nga fillimi i raundit të parë pastaj edhe raundit të dytë. Me njerë vjen ky timeout prej Devil Walk. Ne duhet një ndryshim i vogël këtu. Kemi ato kundërpërgjigjet e shpejta të gatshme drejt peshës nga Rusia. INSILIO tashmë pas raundit e dytë nuk kanë të ndalur, arrin 4 pikë dhe kemi një ekonomi të dobët tek ekipa jon, duhet një half buy. Është pa mundër që të vazhdojnë në full. I wonder what their fan base is called though. Put it together. Shot një smoke në drejtim të double doorsit prej kundërshtarit FPS, ekipa jon pikërisht në atë pozitë ndodhen 5 lojtarë të GNS, janë vetëm në pritje. 3 ekrana, një Deagle dhe një P250. Kojmë kundërshtarin Pip afrohet përsëri, është vetëm në jiggle pick tek pozita e Bomainit, lojtari Pip. Vazhdojnë ekipa jon arrin të dalin nga pozita e tij spawn tashmë në banana të vendosur që të shkojnë deri në fund për në cave. Guild Eagles. Well, what is required is a bit of a miracle for Guild Eagles to get on the board. I mean, we're talking about pistols all the time here. Shot edhe një smoke. There's armor behind this. Në fillim nga kundërshtari Faded. Ndoshta do të kërkoj një flash këtu Faded. Fakt e kërkon edhe një smoke. Tjeti gatshëm ta lëshoj tashmë edhe ky smoke nga lojtari Faded. Janë vetëm në hold Guild Eagles. 45 sekunda. Në donut është lojtari Sugar. Në A-side kemi FPS dhe 3 lojtarë të tjerë vetëm në hold në B-side. Po mblidhemi për në donut të Guild Eagles. Nuk dëgjohet as edhe një hap për ekipës son. Sugar avullon aty gjamat e syzave. Sugar triple kill i shpejt. Është Rigon në kundërpërgjigje. FPS në Senerin. Ka mbetur vetëm Rigon. Nuk ka kohë dhe nuk ka mundësi që të vazhdoj tutje Rigon. Double kill i FPS. Pika e 5 tashmë nga INSILIO. Raundi i 7. Ja nere kjo replay mjaft mirë. Lëshon me vetëm një flash ekipa jo. Largohet prapa Sugar po. Ishte me një pozit. Shumë shpejt arriti të realizonte atë triple kill, atë damage të madh Sugar. I don't mind it. T-side is what it is. Yeah, not in a great spot right now, but look at the odds flipping almost immediately. Fair weather fans, are you an INSILIO? Whoa, so many Jemi një wallbang prej kundërshtarit Faded dhe Synopsit. Në të njëjtën kohë drejti. E Seneri tashmë në hapje të lojës për ekipën tonë. Synopsi në trade, vazhdon Pip. Lojë agresive përsëri nga ky lojtar. Double kill. 3 kundër 2. Kemi një trade post Flatro. 1 minutë e 10 sekunda për dyshën Sener dhe Flatro. Merë me vete dhe bombën u Flatro. Afrot në T-spawn së bashku me Senerin. Janë të vendosur tek pozita e midit, dal nga dal. Në të lëshohen për në A-site nga A-main. Dyshja FPS dhe Sugar me një rotate të shpejt, ku tashmë kanë betur aty në B-site. Dhe janë duke vazhduar me lojë agresive drejt bananas. Kemi në Heaven, lojtarin FPS dhe prapa në B-main Sugar. They're making their way toward the A site, right? But they have to be quiet about it. Guild Eagles, they're Molotov në backside, një plant për A-main nga Flatro apo në open. Allowed the bomb plant. FPS assumes he's still on the left side, but can't know. Këtë kontrol edhe prej big boxit këtu, Seneri, afron tashmë në donat dyshja. Sugar dhe FPS
Nuk ka ndonjë pikë nga sceneri. Në A-main vazhdon tjetë Flatro. FPS në kërkim për Flatron. Sugar në backside. Shohim këtë situatë 2 kundër 2. Flatro. Është FPS fillimisht. Flatro! Spray control I gjall nga Flatro. Pika e dytë. Wow, Juan Flatro with the double kill. Double kill I shpejt nga Juanita. Shohim edhe njerë se çka ndodhi në fillim të raundit këtu. Shohim Flatro. All muscle memory. Look at that. Aims to him for the last couple of bullets. Zot, nishi pik nga Juanita. Great reference. Guild Eagles, how do you keep this one going? Loj agresive nga Sugar, tashmë probleme për sinopsin. Eliminohet këtu Sicja. Rëqje prapa e tjemve apo jo, ka vendosur shkoj deri në fund sceneri. Kemi një trejt prej Gencit, super flick shot nga Jax. 4 kundër 3, ka mbetur brenda në cave. Kundërshtari Faded. Shotën një tjetër smoke nga Flatro. Tenton që futet deri në fund, vazhdon Juan Flatro. Por është Faded që largohet me një timing. Sugar në kundër përgjigje drejt Erigon. Nuk ka fare info për Flatron. Eliminohet Faded, vazhdon Flatro. 20 HP është ende gjallë. Prapa në B-main në hold do tjetë Jax. Vetëm një flash që ka me vete lojtari Sugar. Still a whole minute on the clock, by the way, after I all know, that yeah, that's action. how It's just explosive these rounds have been. So they are going to trade over. Bogdan's Change weapon mes Flatros dhe Gencit. The low HP player. Sniper shouldered. just 2 people left here on that B site. And maybe INSILIO is going to go cover mid as well, so they waited just long enough. That's right. Don't have anything for Vazhdon Flatro të bëj hold drejt pozitës së longo, dal nga dal afrohet edhe Jax. He's not been having the best of Brenda early në times, site so 30 now sekonda. we need to see him. So when Flatra has the sniper and the bomb, Sugar but he's kuptohet vendodhja ati nga Genci. Kuptohet vendodhja ati nga Jax. Eliminon Sugar 2 kundër 2. Ka një nade me vete tashmë Genci. Lëshon këtë nade mjaft mirë, por jo ndonjë damage I madh drejt kundërshtarit Polt. Humbë dueli prej Gencit në këtë drejtim të shortit dhe është FPS. Ai cili e ka një teze të bukur dhe eliminon Flatron, lojtari nga Rusia, FPS. Me fitore në këtë situatë 2 kundër 2. Shojmë njerë, Flatro, mjaft mirë kjo play dhe Gencit në mënyrë shumë të qetë, vazhdoj drejt pozitës së kevit, eliminoj lojtarin, por që kjo nuk mjaftoj deri në fund, nuk mjaftoj kjo për dyshën tonë. Maybe after he plants the bomb and he can just do a crouch peek with the AWP, you know, just like swinging on out. You know, I like his chances better than yours there, so he Raundi 9. Tjetër mundësi për full buy në mungesë të AWP-s dhe një kalloshi prej scenerit, tashmë FPS nuk e ka ndërmend të ndalet. Close range nga FPS këtu pranë midit. Kemi probleme nëse nuk ka flesha për në mid në support të treshës son GX Flatro dhe Sener. Anë tjetër I vetëm në banana do tjetë Synops. Në main hold kemi Rigonin. I like the idea of Rigon pushing a little bit deeper into A. Shojmë aty një jump, vetëm sa por info nga Flatro, kundër përgjigje prej Molotovit nga kundërshtari FPS. Looks like Red Room is going to get cleared and smoked. Guild Eagles finally going to be working their way out into the Tashmë sniperisti kundërshtar në pozitën e Redit. Në Temple do tjetë Sugar dhe në Donut Bolt. Me edhe një smoke drejt pozitës Red Room. I mean, other than the fact that they left the bomb back, which, yeah, might Got an HE and a Molotov. Shirojnë t'jenë një mundësi këtu t'jemë për double apo triple pick drejt Donut. Janë të blokuar me një smoke nga kundërshtari Bolt. Afrohet Flatro tek pozita e Redit, 25 sekonda. E shojmë. Tashmë largohet edhe ky smoke në afërsi të Donatit. Kundërshtari Bolt që tenton të zgjedhë një kill, ishte Rigon ai cili po e hap paksa rrugën këtu për ekipën tonë. 4 kundër 4. A ka info për Sugar? Jo, nuk ka info.
And they haven't started the plan to get Eliminat yet. ekipa jonë në A-site. And FPS getting a much needed frag onto the only healthy player left alive for the guild. Eliminat ekipa jonë e pam Sugar, problemi kryesor në atë timing. Okej, vazhdo lojën e tij, bëhet hide në big box janë në momenti. Një eliminim, por damage i madh me lëshim të sprayt dhe ndihma e FPS në mënyrë mjaft të shpejtë që nuk e lejoj as edhe Gencin të vazhdonte kërkonte një kill në pozitën e Cities. Timeout tjetër nga Devil Walk. Ka mbetur edhe 3 raunde për pjesën e parë në mapën e tretë Ancient. Shohim cili do t'jetë kalli i radhës nga Synops dhe trajneri jonë. Like even as the caster that can see everything, I wasn't able to. I kept changing my mind. No, they're going A. No, they're going B. No, they're going for like a top mid sort of contact play. No, it's A actually, and they can't even get Pip W in fast enough fashion. Yeah, FPS was also in a really good position to Një clear molotov the të deck hedhur with his last remaining drejtë smoke në grenade. boss He side actually nga forced it ekipa over jonë. A, so not really working out for the guild. They are going to see if they can foster. Shmo with kemi their Flatron që one ka rritë të rifle, bëj one pik shot, në who does pozitën a e little midit, bit of por damage, but blokon Sugar nga is gonna clear him out Bolt despite the all the Sugar. blindness. It's not looking good here. Shta dhe Servant, Senere they cili lost both players that were by the AK, nuk so arrin there's no way to recover that safely. Mid is asgjë entirely një in eliminim territory as far as the guild knows. në heaven apo në mid center. Guild's trying to match back Frot up, Rigon they can mass on me through këtë the Tech cave 9 position, brenda but në there's cave plenty of Rigon. CTs here. When's that ever worked, you know? We're just gonna swing into cave, gonna reveal our positions, and then going mid becomes literally impossible. So let's just cut out the middle, man, and go mid in the first place. That's how I'm thinking. Oh, Rigon getting And then let's caught with a change little our bit of minds damage. halfway Yeah. through. Këto Let's një just pik not të go shpejt mid. edhe nga Let's- lojtari Paul dhe ndihma let's Sugar take tashmë. us- Nuk let's krijojnë take ekipën Rigon tonë që to të lose vazhdojnë për në heaven. and let's just wait for this round to finish. Ndër vetëm because Synopsi otherwise- që është ende gjallë në pozitën e heaven, eliminotën Sinqia 8-2. 8-2 ky rezultat. Not stacking up very nicely here. Viola është mirë në Ancient në T-side. And Ancient has gone from a CT to a T-sided map. Pas eliminimit të Flatrës ishte Sener i bllokuar nga pozita e Cave-it me atë push të kundërshtarit dhe ky double pick i Paul the Sugar. Thinking that INSILIO are going to drop an 8-2 lead. I mean, we're not If you done with think this half that, yet. But Pronogo, you must be insanio. I am an INSILIO. Pron për në amen tashmë. Guild Eagles, 4 lojtar nga ekipa jonë do të kemi një kontakt në drejtim të sajtit. Shohet një smoke për në City apo në Donut, më falni, double smokes nga të dyja pozitat janë të bllokuar ekipa kundërshtare Sugar. Por te smoke-it arrin eliminimin e Rigonit. 4 kundër 5 ekipa jonë. Jax shumë më afër në temple. Tashmë Seneri duke hedhur këtë molotov bllokohet nga FPS, eliminohet në fakt. Jax në trade 4 metre. Një lojtar më shumë nga ekipa kundërshtare. Flatro në boost për main. Flatro ishte shumë më afër për një double kill uan Flatro. Vetur vetëm Genci që është në loj shpi tek pozita e brokit. Arrinja eliminim, por kundërshtari Pipa i cili realizon këtë trade drejt Gencit pika 9. Nga kundërshtarët tanë INSILIO. One random guy that dies through the smoke. GX then gets on that perfect angle, but it's not so perfect anymore if he's in a 1 versus 2, right? Like it was very, very strong, but all of his help goes away in an instant. Shohim më njëre se çka ndodhi në këtë round të shpejt, pra pas Flatrës që nuk arriti të realizonte a double kill të shpejt, ishte Synopsi me një pik nga Big Box dhe në fund Jax nuk pat mundësi tjetër. Mid-round positions or the post-plant positions weren't spectacular for Guild. It looked like maybe they should have been able to do a little I bit bllokuar more. nga kundërshtari. The Një play shpejt në pozitën e midit, por është tashmë Sugar me kundërpërgjigje që ka lëshuar komplet pozitën e Donut dhe vazhdon të afrohet brenda në smoke. Sugar
Kemi edhe një kill drejt sinopsit nga fejdet. Sugar raising. Vetër vetëm all Sëneri of që është the ende gjallë tek insulin pozita e levels midit. that one. It was absolutely insane. 20 sekonda, Dancing 4 around lojtarë të like that. vdekur nga ekipa jon. Scenario, you know, not long for Got this 5 health world. left. Yeah. Shohim Sener. When you park it's like over. this as a Vetëm T 5 and HP. it's the last round of the half, you're just hoping they swing into you, and I just don't see it happening. Nah. Go looking again, jumps on up. Pip will put him down. 10 to 2. Eliminata dhe Sëneri këto 10 me If you 2, bought pjesa high e when you parë. still could, you might be 3 raunde në T-side nga INSILIO përfundon gjithçka, por jo dhe rrugtimi jon drejt Same maps këtij as, kualifikimi, the mundësia previous, për you know, LAN time event. these two teams played, and Në it këtë looks like organizim the really 500.000 stomping dollar. maps are getting even prize stompier pool. results. Obviously, things could change now if the Eagles were to claw their way to, you know, a pistol win. But yeah, INSILIO with the 2.2 odds looking real good now. When you think back to what they were. Listen, I gotta say, I think we'll be Kemi një back pauzë on shkurt, camera 20 in a sekunda. flash here, Sermon. I really don't know if Gil Sot Eagles filloj can me do njëre much me to raundin e stop parë të the pjesës së bleeding. dytë. Scenario will pick up a kit. Everybody else Nuk ka with bereta those Kevlar sets. Pretty So we similar can see some of setup them over on here. Por cameras, right? sinopsin. So we can see how they're feeling. That's right. Not the best We body can al- language. We can see some of the cameras actually ended up going dark, and now a 10 odds swing. You can tell Guild Eagles are not favored, but it's a new half. New opportunities. Yeah, they did pretty well on the CT side of Anubis if they can channel some of that now that they're on Ancient. They need to if they Flatro, wanna continue Rigon winning dhe this. 3 and Otherwise they'll be donut. beating I'm them. liking this, man. GX brenda në donat. Not Do e so shohim. much More for the CT. Vazhdoj me dy lojtarë tjerë këto në Yeah, they're gonna donat. get cleared Futën too. në mënyrë Oh, mjaft look të at that. shpejtë ekipa kundërshtare dhe pse ishim në Eaten një up lloj stoku like aty. a jelly Me with 4 sprinkles lojtarë on në top. outside, That tashmë is vazhdon Sinopsi Sinopsi, actually është with the, krejtësisht i kill vetëm towards the Sinqia. guys on the side. Eliminata dhe Of course, Sinops traded in Sugar the end, as për expected. pikën e INSILIO 11 nga continue to dominate here ekipa on the e second tij half. INSILIO. Yeah, I gotta say, I'm looking at this situation, and it looks like they're going out with a whimper. 2 rounds necessary for INSILIO to close it. They've absolutely ripped the Band-Aid off. Guild Eagles, I'm gonna see if they can get anything Kemi in një the close, full but buy. You and I both know një what force happens when you buy. use the force. Goes to the dark side. No, they still have the force. I guess Become they a do. muggle. Yeah. Eliminat Flatro Enormous, nga Fadit. Yeah. as was Më shohim Farley's at the time and the çka place. po ndodh në këtë round. People don't say normie anymore. I say it all the time. No. I mean, in Star Wars, he's trying to pretend like that was like a word from over there. Whatever. A long time ago, in a Afrohen galaxy tek far, pozita far e heaven, away, dysha Guild Pip dhe Eagles Bolt. looked like they could have won this series. Ditë të But tjerë yeah, në Bomain. I was Sugar dhe digging him up after that FPS. first map win, man. I mean, the first map loss. Kanë vendosur që Yeah, t'jenë I'm vetëm taking në the next pritje. two, man. Lojtarët They kundërshtar. feel good on Hey, it. I Në anën was right tjetër there edhe with një you lojtar until kemi në donat, Cilia Faded. decided to go on a tear on CT side. I mean, Pip W is Eliminimit so të Flatros. freaking good on his position. Vazhdoa rrugën e tij për në I am outside, from tash më CT shohim këtë dy super luftim. well. Now on Rigon T-side, me një one tap ndal aty it was kundërshtarin more of the Faded. scene toward A, as we saw, it was Faded just kind of making some presence. But Sinops. the whole squad's on B. So Guild Eagles, if you're not taking this one, I Nuk don't know besoj what se to do tell të you. ketë info për kundërshtarin Bolt i I tell cili you, we've been eliminon flanked by tashmë Bolt, Sinopsin. who's also had a very 4 stable kundër 3, anchored 4 job, kundër 2, switching Sugar në over Senar, to the Pip T në side. Rigon, They ka are gonna mbetur go ahead and vetëm clear the Gjex, pistol. Sugar eliminota dhe somehow Genci. not getting dropped 12 over in me that 2, situation. 12 me 2. GXX, the Deagle gets away from him. FPS will get the frag instantaneously. Match and series point. 12-2. Guild Eagles can only maybe save some of their pride. Almost certainly cannot win the series anymore. No. Një paraqitje dobët në Faith in Ancient Allen has në been mapën e tretë nga absolutely ekipa great. jon. What more can you do? Devil with that Walk. kind of a buy, then stack a bomb site and have the enemies actually execute. Etur vetëm edhe një round për If you couldn't Insilios. win that one, Që it's ta gjejnë edhe fitoren. not meant to be today. Like Kerrigan said and recently felt, sometimes you just don't win. And this is one of those times. The underdogs of INSILIO now stronger than ever with this Faded. kind of a buy against the Në eliminim për mishmash Flatron of guns dhe from Sugar me Guild një side. nade They kill drejt lead Rigonit. 4-3 as little
individual duels sort of start happening all over the place. GX swings where many were, but everyone was in hiding. And right. yeah, they're pinching them on mid, I guess. Yeah, the CTs are trying to get active over here. Shohim Looks Gjex like nga they're Heaven going arrin ta for eliminoj middle lojtarin e and midit some Bolt. sexes. Tashmo vazhdon edhe Very për tej long time smokut ago. Okay, Genci. this Ka has dhe një sense tjetër to kill, kill ishte another guy. lojtari So now, FPS man advantage që for the eliminohet Eagles. nga That's Gjex. a rare sight in Ka this vetur whole vetëm match Sugar so dhe far. Pip. Kanë me vetë edhe bombën. Do të kemi një plant në both sides. Sener dhe If they have enough time, Gjex. if they have the Tashmo së wherewithal, bashku brenda në it's cave. gonna provoke a push. Lojtari Pip pikërisht në atë pozicion e lëshon këtë flash dhe është një miss si flashit. And now it's all in a Pip. Eliminohet Sinopsi. His position was Gjex dhe Sener the way that he drejt played it, kundërshtarit Pip. excellent. Now in a 1-on-3 turned 1-on-2. Already found the first, but what Frohet more can he do? Genci Scenario nga taps the pozita bomb, e but the shortit. swing comes in from Eliminohet. GXX that clears his Ky lojtar dhe position. vjen pika e parë And we tashmë get në the ball City for side one nga out ekipa here jon. as Guild Eagles stay Vjen off. pika e parë në City side nga ekipa jon. It certainly does, and I certainly believed to the final second that Pip W could do something like this, but of course, not meant to be. The timing just a little teensy wee bit off. Guild Eagles, of course, not going to have to worry about a Ka me lat sprejvi this game. Just nga have to Heaven. worry about winning every single Do shta one edhe of sprej those që e fitoj rounds to këtë secure round. the overtime to stay in the running, as it were. It is the upper bracket finals, right? So yeah, they're just going to go play against Amcal, that's right. the one the previous one, the lower bracket. Nobody likes to lose one of Uget their se do tournament t'jemi lives because it does mean me you get a Amcal lot closer në to lower the bracket season. në Well, këtë not a good turnament. timing over Bejtë here. të Does turn shjet, around at the right tashmë time, but kjo they aksioni can't get shpejt. refragged immediately by who Në else mid. other than Pip. Me kill të flatros dhe eliminim drejt ti nga kundërshtari That Pip. red rim position, but not going to be good for it. So far, things seem to be stabilizing, but the way that this series has gone, it's really anybody's guess. But it's not anybody's Double mid smokes. turnover. Por në donat dhe në red room nga kundërshtarët Insilio. Shohet edhe një molotov. And even Are the a ragdolls Molotov from- synced? No, now, haven't. By the way, is that a thing? Uh, Did they finally sync those? I believe they are, yes. Okay. Don't quote me on it. Maybe they could be very slightly off. Oh, yeah, yeah. I saw Mblidhen për në amen ekipa kundërshtare në këto 50 sekunda që kanë bet. there, but Tashmë there's, në këtë extreme round cases where a little bit of difference eliminohet Rikon. versus about Eliminohet 12 Rikon seconds now. tek But pozita e big boxit. that's details Tashmë është edhe that kundërshtari don't Pip really në Gencin matter. 4 For the kundër ace, 2. it was just executed upon Synops them. We dhe saw Sener. lovely little entry there, Janë and ende another gjallë. kill elsewhere. Vazhdon Trying to Sinopsi, cement futet around në here backside, for eliminohet nga Sugar. Ka Oh, mbetur yes, vetëm and Seneri. trying to charge on in to be the Vetër hero, vetëm but Seneri. It's Seneri versus 4. It's not going to happen, surely. No, he's even Oh, the going to knives get are out. knifed. The knives are out. Sugar to close it with a stab in. Shohim në HLTV do t'jemi përsëri nesër nga ora 4 me ekipën që arritën fitore në atë best of 1 overpass Amcal. Do t'jetë loja e radhës e mërkure ora 4 mbasdite. Do të shihemi nesër. Për sonte Insilio në Ancient apo Ancient arritën me tregu një lojë shumë të mirë. Do vazhdojmë me gildat nesër dhe po ashtu ditëve tjera deri në fund të muajit prill jemi në 3 evente. Jemi në këto 3 evente, shohim edhe njëre BetBoom që tashmë jemi në lower bracket. Jalla kompas tabela që tregon për gjitha ekipët që kanë arrit me qenë invite në këtë turnament ku do të bëhet LAN Jalla kompas në Shtetet e Bashkuara Arabe. 0-1 është ekipa jon, humbja prej 500. E në anën tjetër fitoria ndaj 500 në turnamentin Thunder Pick. Ku po shihet raundi 16 do t'jetë me Amcal. 2 ndeshje na presin me Amcal, por datën ende nuk e dim. Por çdo info të sakt follow në Twitter Guild Eagles dhe në Instagram.
Ju falenderit shumë. Mos harroni kërkoj falje na u ndal mikrofoni. Excojnë partneri juaj për krypto. Sponsorin tanë general që e falenderojmë shumë. Për çdo shkëmbim të kriptovalutave 1.5% provizioni me kodin e zgjodhësit. Prishtinë, Gjilan, Mitrovica dhe Ferizaj. Keni edhe bankomatat ATM të rruga C, të Minimax apo Maxi 24, fal. Shihemi nesër nga ora 4 me kundërshtarët tanë edhe këta nga Rusia Amkall. Ju falenderit atë njerë gjithë dhe dashni të madhe, respekt pa fund.